Zonja dhe zotrimin mbrëma, mirë se po ritakohemi në debatin e mbrëmjes në A2-Sjenen. Kjo ente riktheu në parlament pamjet e muajve të shkuar të krizës, me blokimin e foltorës dhe përplasjen e deputetëve të opozitës me punonjësit e gardës. Rrëzimi i kërkesës për mocion me debat me kryeministrin pas investigimit të Rai 3 dhe mos pranimi i kërkesës së Gazmend Bardhit për të rikthyer Sali Berishën në grupin parlamentar demokrat sollën tensionin në sallë. Kjo pasi kur parlamentare Lindita Nikolla pranoi të gjitha pastrimet dhe ndryshimet e propozuara nga Bardhi në komisionin parlamentare. Delegacioni jashtë vendit dhe në grupin e PD-s, ku largohi njerëzit e Lulzim Bashës, ndërsa kërkesën e Berishës e refuzoi. Jashtë godinës së parlamentit, ndërka që u zhvillua protesta e opozitës, ku nuk mungoi tensioni për plasje me policinë, hedhja e molotovit dhe djegja e gomave të makinave. E në fund të një seance të gjatë që u rikthye normalitetit, socialistët miratuan edhe emrat për dy komisionet e posaçme parlamentare, atë antikorrupsion me kryetar Fatmir Xhafajin dhe për dezinformimin me kryetar Erjon Braçen, pavarësisht kundërshtimit të opozitës. Për të gjitha këto zhvillime flasim në debatin e mbrëmjes sonte me të ftuarit tan. Në bashkohet në panel zoti Dashnor Sula, deputeti i Partisë Demokratike, mirë mbrëma dhe mirë se vini. Faleminderit për ftesën Alba, kënaqësi. Me analizën antimon, zotë Lutë Fider Vishim, më mbrëma dhe mirë se vinim. Më mbrëma. Zotë Jerajt Kapri, më mbrëma mirë se vinë në debat dhe zotë Samineza. Më mbrëma, faleminderit që jeni këtu sonde. Por, para se ta konsiderojmë të hapur debatin, preferoj të ndjekim një pjesë nga ekstrakti debatit të zhvilluar kryesisht në parlamentit në sotme, dhe rikthehemi sërish në transmetim për të vjuar debatin në studion tonë. Sali Berisha riktheu zhurmën e opozitës në parlament, jo vetë ai fizikisht, por refuzimi i kërkesës së Gazmend Bardhit për ta kthyer si deputet në grupin parlamentar demokrat nga ana e kryeparlamentares Lindita Nikolla. Atë njoftim që ju keni bërë, po patjetër, ka një rast i cili është përjashtuar nga grupi parlamentar me vendim të Partisë Demokratike dhe duhet që të futet në grupin parlamentar, po me vendim Partisë Demokratike. Dhe ky është interpretimi im dhe këtu e mbyllim të debat. Vendimi juaj për të lënë jashtë një deputet të Republikës në mënyrë të veçantë, kreun e Partisë Demokratike, zotin Sali Berisha, është veprim haptazi i qëllimshëm antikushtetues. Mos ma ndërprisni fjalën. Shumë deputet kërkuan fjalën në mbrojtje të kreut të rithemelimit, i cili me gjasë apo i shinte nga ekrani, por Edmond Spau shprehu edhe një tjetër dëshirë, e cila më vonë u cilësua si kesh kuptim. Shkresa që ju ka ardhur, ju detyron juve të njoftoni që zoti Sali Berisha është kryetar i grupit parlamentar Partisë Demokratike. Për të mbajtur të karikuar protestën para parlamentit, ku në monitor transmetohej edhe seanca, deputetët e opozitës qëndruan në këmbë duke bllokuar foltoren. Nga ky veprim u ndëshkua vetëm Flamur Noka, i cili u përfshi në debate me Lindita Nikollën. Zonja përfaqësuese e narkoshtetit. Turpkesh, turpkesh, kjo është dramatike. Je dhe burë malsorti, turpkesh. Je i përjashtuar nga seanca dhe lini salën, respektoni regulorën e kuvendit, edhe bolta nise e tepruat. Në një moment hutimi nga ana e Nikollës, ministri i shtetit për marrëdhëniet me parlamentin, mori në dorë situatën duke i treguar drejtuesit se si të veproj. Tani, do vazhdojnë votimin, apo do... 5 minuta pushim, 5 minuta pushim. Për shkak të një udhëtimi në Paris, Edi Rama nuk ishte i pranishëm në seancë, por kjo nuk e pengoi Gazmend Bardhin, që do tregonte në parlament bisedat e deputetëve socialist në kafe, si për të konfirmuar akuzat e shprehura nga Arben Ahmetaj në investigimin e Rai 3. Po nuk jeni ju që përshpërisni një lloj si Arben Ahmetaj në përkafet e kuvendit, që po, shtetasi Ergys Agasi është koordinatori i posaçëm i Edi Ramës me krimin organizuar. Njeriu në Ergys Agasit e emroi drejtues shërbimit informativ shtetror. Dhe sot shërbimi informativ shtetror është një organizatë shtetërore që i shërben krimit të organizuar. Po të kesh respekt për Shqipërinë dhe shqiptarët, nuk përdor gjuhë denigruese mbështetur vetëm mbi thashat e mënaj. Majoranca shfrytëzoi forcën e kartonit për të arrëzuar kërkesën e opozitës për mocion me debat mbi lidhjet e politikës me krimin, pas investigimit italian. Kërkesa nuk miratohet. Sot Sula, e dëgjuam një pjesë dhe niste në fakt me interpretimin e zonjës Nikolla, duke situar edhe nenet e rregullores për rikthimin e mundshëm të Sali Berishës pas gati 3 vjetësh nga përjashtimi. A mund të interpretoj kryeparlamentarja zoti Sula? Një herë duhet të jemi korrekt, që zoti Berisha nuk është përjashtuar asnjëherë, se të gjithë e përmendni përjashtim. Zoti Berisha është pezulluar me 9 shtator të 2021-shit, që e mbaj mend fort mirë,
edhe atë çka lexoi zoti Basha në atë kohë në mbledhjet grupe parlamentare të Partisë Demokratike. Pra që nuk ka të bëjë me përjashtimin. Se pezullimi do të thotë që është mas më lehtë, po ta kuptosh, po ta analizosh dhe rikthimi do të thotë që është akoma më i lehtë se sa vendimi që çfarë kërkon zonja. Se takon hierarkisë së masave thonë. Masave, pikërisht. Tani paradoksi qëndron këtu. Atë që ju më të drejtë e lançuat dhe shteruat me argumentin tuaj dhe në sinkronin që dhatë që zonja Nikolla çfarë do lloj vendimi tjetër. Tani se liberisha për tjetër gjë. Por në si deputet, më janë ka të njëjtat të drejta dhe detyrime si çdo deputet tjetër. Që do të thot, po pse ato të tjerat aty që janë zëvendësuar sot në komisione të tjera, që i ka bërë kryetari grupi parlamentar zoti Bardhi, ato nuk janë deputet? Pra, është një njëjti autor për kërkesat. Ato janë më të mirë, më të bukur se Sali Berisha, po më të qije dhe më të shumtuar se Sali Berisha? Jo, më është. Pra, nuk mund të kesh dy standarde. Për Samiun, për Dashin, për Lutfin, po. Kurse për Eradin, jo, nuk shkon, nuk edhe edhe vetë kryetarja e kuvendit, që unë ja thash në atë moment, që është turpshme. Tani, pa u interpretuar asë një nënë rregullores, pa i referuar asë një nënë paragraf apo pikë apo preset e rregullores, së kuvendit, që thotë për dhe... Du të kemi gjithë qartë, si ta kuptojmë gjithë. Kuvendi nuk funksionon me statutet e partisë. Pikë. Kuvendi nga dera e kuvendit kur hynë. Këtë parkimi, këtë gjithë shka, ka këtë regulore. Këtë më këtë, kjo është. Kjo është shëtuta e parlamentarja pozitonte nënën e regulores. Pa nuk po dhe tjetë të shpikoj. Por unë po ju pyesja, a është në taglin e sajt jetë interpretuese? Pa, pikrisht të dëshëm e thëmë që regulorja e kuvendit, që do të thotë pra, deputetet, vetë identifikohen, vetë pranojnë, që janë antarë të grupit parlamentar dhe një grup parlamentar, si që ka edhe Partia Socialiste ku ka qenë opozit, edhe ne që jemi sot opozit, që ka plot deputet të tjerë të cilët janë të Partisë Demokratike, kanë dalë siglën e Partisë Demokratike, dhe janë vetë, po themi vetë shpallur, si që vetë deklaruar, si të deputet të i grupit parlamentar tek Fatmir Mediu, tek Agron Duga, për të Fatmir Shehe ku shka qenë. Pra është i qartë, unë që jam sot tu, antar i grupit parlamentar të Partisë Demokratike, nesër, pavarësisht që është ajo periudhë 6 muajore, që duhet ta plotësosh, duhet të kalosh një grup tjetër parlamentar, dhe deklarohem, kërkoj që të largohem nga ky grup parlamentar dhe të shkoj te një grup parlamentar tjetër. Dhe zoti Bardhi ka qenë mjaft korrekt në shkresën drejtuar sekretarit të përgjithshëm të kuvendit të Shqipërisë, zoti Gjonçaj, i cili i thot më dërgo listën e vet deklarimit të deputetëve, qoftë në 2021-in, qoftë dhe më vonë të gjithë ato herë. Dhe ka ardhur lista që thot Sali Berisha vetë deklarohet si deputet i grupit parlamentar të Partisë Demokratike. Dhe nga kjo piknisje, nga kjo indice, nga kjo shkres, nga kjo diçka, zoti Bardhi ka quar zonjës Nikolla që thot siç, se tani prap falin tjetër, po Luan Baçi, po Monspaho. Si parova ti këtë PD? Se ato bilet ka qenë përjashtuar. Jo të pezulluar. Jo të pezulluar, ato ka qenë përjashtuar. Pra ti katër të tjerë ti pranon. Erbi Lybashin e këtë dhe, se liberisht e. Kja është për të bajtë konfliktin gjallë, për të kryuar problematikë, për të reguar që ne nuk jemi këshuaj, nuk jemi... Kushtet specifike në të cilat ndodhe se liberisht e sot dhe kanë fjallën për masën e sigurisë që është rrët shtëpije. A mos e rëndojnë dhe ndoshta lejojnë interpretim dhe standart të dyfish për rasin e rikëthimeve, qoftë dhe pezullima për brjeshtim? Nuk ka lidhje fare, Alba, ti ishte sigur, zero, po ta theme dhe një, ta shpikova shumë qartë. Nuk ka lidhje. Tu tani ne po themi në qenin antar i grupit parlamentar të X grupit parlamentar. Pik, është e ka përcaktuar, pra, deputetët vetë organizohen me grupe parlamentare të caktuara. Ne mund mos jemi rregullohet ka thënë që ti deri 7 deputetë të cilën ka cituar për parlamentaria dhe ka shfrytzuar. Ka mbyllur kaq. Mund lejohet rregullohet ka parashikuar që minimumi do të jetë 7 çfarë deputet grupe elementare. Që do të thotë, ne mund të ishim 10 grupe elementare. A kupto? Shumë na pëlqen më. Samiu, Lëvim, unë Eradi, ti, më kanë më bën grupe. Nëse në teket mua me 6 kolegë tjerë, do të që
përveç periudhës 6 muajore. Gjithash, duhet kërkoj grupin parlamentar tjetër kërkoj, më i bën një emër caktuar, pra unë vetë deklaron dhe çfarë do të bëjmë. Ky është organizimi i grupit parlamentar të Partisë Demokratike dhe pik. Kjo është çfarë. Në rast ndërën nuk janë ndihmuese dhe as nuk justifikojnë interpretimin o zero mos zero. Është zero, ku ka të drejtë, ka të drejtë pik. Ka kjo është. Ka një shpjegim për këtë nenë të rregullores ose nenë të cilat u cituan për të justifikuar mos rikthimin e sotëm së Liberishës që ne e shfaqim në ekran? Në fat fundit, Agron Sheka ka rënë parti tjetër. Është antar i grupit parlamentar të Partisë Demokratike. Jo, nuk është. Grupi parlamentar. Është grupi parlamentar, ma. Nuk është i përjashtuar, jo. Është i përjashtuar, është i pavarur. Zotë Sheha është i pavarur sot. Është i pavarur. Ke grupi parlamentar, jo. U përjashtua që para një viti e gjysëm dhe nuk u rikthye. Në grup parlamentar, jo. Unë e di që Zotë Sheha sot është antari. Unë ta verifikoj në sekond. Zotë Sheha është deputeti i pavarur sot që flasim. Zotë Kapri? Para një viti, nëse e mbani mend, kur Zotë Basha u konfirmua si kryetari i ri i PD-s, i bëri një shkresë kuvendit, nëse e mbani mend, që dua krijuar në grupin parlamentar. Atëherë kryetaria e parlamentit kërkoi detyrisë juridike që të bëjë një interpretim. Dhe kjo shkresa. Por që ajo nuk e bëri kur publike, por shkresa doli në media. Dhe kjo shkresë e detyrisë juridike të kuvendit që thotë se një akt partiak që kjo që kanë akasio zoti Basha, nuk mund prevalojnë mbi dispozitat e një akti nga fuqia juridike që janë të drejtë doma ekzekutive e kushtetuese si që janë dispozitat e regulore së kuvendit. Pra kjo debat u mbyll që atëherë, ndonë se nuk u shpreh kur publikisht kryetare e kuvendit për të thënë që si duhet veprojnë, dhe administrata e kuvendit, që gjithsesi janë njerëz me integritet që punojnë me ty, i bën një interpretim, ja dorëzuan kryetares, ajo nuk e bëri publik, po gjithsesi e miratuan në heshtje. Pas Zoti Bardhi vazhdoi kryetari i grupit. E dim konfliktin. Kish nuk bë transparencë në këtë drejtim. Pikërisht. Tani vim është e njëjta gjë, domethënë ajo përdori të njëjtin interpretim, pra kam këtu një kërkesë nga partia dhe nuk mund ta zbatoj këtu brenda kuvendit. Nuk e di çfarë lidhje ka kryetaria e kuvendit me partinë. Partit janë organizata të pavarura që kanë rregullat e tyre dhe s'kan lidhje me zotin, ajo shkon me tutje, po është interpretim i një prajimi. Në këtë rast duket se lapsusi i saj ose ndoshta subkonsciencia fliste për interpretim. Pra, imagjinoni kryetarin e Senatit në SBA të thotë që unë do përjashtoj një senator ose një kongresmen këtu sepse ka probleme brenda Partisë Republikane me Trumpin ose kujt do të thotë. Nuk kjo është. Në fakt unë e pa imagjinuar. Po kështu është. Zoti Sulak, po deklarata e Zotit Spau se kërkesha ishte për Sali Berishën kryetar grupi, ishte një lapsus në retorik, pra në komunikim, apo ishte një objeksion ndoshta? Jo, një lapsus, sepse kryetari i grupit parlamentar të Partisë Demokratike është Zoti Gazmen Bari dhe me të gjithë tagrin, autoritetin dhe në pjesëmarrje në diçka shkresat për cilësi komunikimin me të gjithë institucionin e Kuvendit të Shqipërisë në mbledhjen e kryetar konferencës kryetarëve dhe gjithçka tjetër është Zoti Bardhi dhe të gjithë sot tjera që kanë, unë jam sekretari statusi për deputetin të 120 deputetve, e kam të status unë, edhe jam në grupë elementar i emruar në këtë status, të cilët ky grupë elementar që ne kemi sot, të status ma jep ose ma heq ky grupë elementar, edhe Zotit Bardhi e shkarkon ose e emron grupi parlamentar. Edhe kur vjen shkresa, kur zgjodh Zoti Çuçi, nuk tha që Partia Socialiste zgjodhi Zotin Çuçi si kryetar grupi parlamentar. Po tha grupi parlamentar i Partisë Socialiste zgjodhi tagër i grupit dhe ky është një lapsus në komunikim për të sqaruar dhe për publikun. Sot Dervishi, ju duket standardi dyfisht apo ndoshta edhe interpretimi mund të futet si llogari në kohë që kemi edhe nenet të cilat përdoren si referencën e rregullore e kuvendit? Unë do të bëj një metaforë me futbollin për ta bërë pak më thjesht. Trajneri i ekipit thotë do të fusë këtë lojtar në fush, arbitri thotë jo, s'do të fusësh këtë lojtar në fush. Kaq e thjeshtë është kjo. Dhe mendoj që një burim i tensionit në parlament është mos respektimi logjikës. Do të thënë e para, e dyta është mos respektimi kushtetutës, e treta është mos respektimi ligjit, e katërt është mos respektimi rregullores edhe kur e ke bërë vetë që e ke ndryshuar. Në konsensus. Pra, të gjitha këto gjëra, do të thënë, si do të merremi vesh? Merremi vesh sepse kemi rënë dakord që, do të thënë, spikeri e parlamentit nuk është kryetare e parlamentit në kuptimin ekzekutiv. Është një spiker, është një, si thua, arbitër mes palëve për të garantuar paritet mes shumicës dhe pakicës së parlamentit. Madje nëse do rikthehemi fjalëve të vetë socialistëve, do të thënë puna e opozitës është fjala, fjala jonë është puna. Kjo ka qenë, si thua, premtimi i madh kur e mbajti fjalën me 10 shtator. Gjithë kjo histori, do të thënë, ka një thelb. Këta janë të bezdisur nga opozita.
vetë Zoti Sula, në kuptimin e mirë të fjalës si përfaqësues i opozitës, e ka mësuar këtë qeveri të jetë pa opozitë. Do të thënë, duke qenë pa opozitë për 4 vite, me një grup, themi, të papërfillshëm, duke qenë pa opozitë në pushtetin lokal, do të thënë, këtyre u duket çudi që... Pra bëhet shqetësuese prezenca e opozitës. Çfarë duan këta njerëz, domethënë, këta rrogën e marrin këtu janë në vend që na bezdisin, pak halle kemi ne, domethënë, që thritë marrim edhe me opozitën. Dhe çfarë është qëllimi pastaj i fshesë, nuk është mendimi i Lindit të Nikos, besi se ka mendime që të interpretojmë këtë, se s'di çfarë interpretoj. Qëllimi është për të mbajtur ndezur konfliktin në opozitë. Dhe këtë konflikt janë urat e ndezura sepse ka paqartësi juridike sot kësaj dite. Sot kësaj dite ka paqartësi juridike në kuptimin e statusit që nuk është ende sqaruar. Bëj një Google sot në këtë moment thuaj PD programi ekonomik dhe linqet do të nxjerrin ty, do të thënë një citush konfuzion se do të dali PD rithemelimit me programin e vet aty, diku do të dalë edhe PD tjetër. Pra ka një lloj konfuzioni dhe për të shtuar këtë lloj konfuzioni dhe për ta mbajtur gjallë dhe për të krijuar një narrativ krejt tjetër, për të mos diskutuar problemin e vërtet, sepse problemi i vërtet është investigimi i Rajt. Dhe investigimi i Rajt dhe dhënia diskutimi i pyetjes. Pra dhe kjo është investim për shtuar kakofoninë dhe ndoshta për ndryshuar agendën e diskutimit të ditës? Të dyja e dyfisht, por çështja e vërtetë është kjo. Do akuza më e madhe që i bëhet Shqipërisë në media është narkoshtat. Debati i munguar është kjo çfarë do të thotë një vend pak në teorikisht që quhet narkoshtet. Do të thonë narkoshtetet si definicion kanë korrupsion të lartë, kanë varësi ekonomike të nga drogat, kanë një pushtet gjyqësor të dobët, kanë dhunë dhe destabilitet, kanë dhe një influencë shumë të madhe në drejtësi edhe në politikë. Pasojat dhe shembujt janë Meksika e viteve, Kolumbia e viteve 80-90, grupet e fuqishme të narkos, karteli Medellin dhe karteli Cali në Kolumbi, që situasht janë edhe ekranizuar mjaft mirë nga Netflixi, dhe rasti i Meksikës me kartelin Sinaloa. Çfarë është për pasoja e narkoshtetit do të thotë që ti ke një vend jo të sigurt nga pikpamja e stabilitetit, ke një dhunë të tmerrshme që ne nuk i kemi këto shenja, ke një ekonomi që pengohet sepse është gjithmonë e varur vetëm nga një burim të ardhurash dhe ke edhe dënim ndërkombëtar, do rezoluta, sanksione etj etj. Shqipëria nuk është në këtë pikë, por ka shenja problematike. Do të thënë mjafton vetëm një pyetje, do të thënë eksportet shqiptare e kanë rënuar euron, poundin dhe dollarin, do të thënë ekonomia e fuqishme shqiptare apo para informale. Do të thënë, nëse buxheti i bashkive sot në mbi 60% mbaret nga ndërtimi, a është kjo ekonomia e shëndetshme në cilën do të mahet Shqipëria apo jo? Nëse tek metamorfoza ty të dalin lidhjet e politikës të krimit dhe të ashtu quajturit biznes, do të thënë, a janë këto shenja për të marrë apo jo? Në qoftë se të metamorfoza dhe të komunikimet Skype të dalin drejtues shumë të lartë policisë, të implikuar si rezultat i projektit 2015-2016 narkos, do të kanabisi si burim ekonomik, të janë probleme. Në qoftë se një ish zëvendës kryeministër, do të thënë që ka qenë për 10 vite njeriu shumë i afërt i kryeministrit dhe me pozicione shumë të rëndësishme, dele dhe thot gjera konkrete, do të thënë këtu tash fillosh të thuash çfarë quajmë sot provë, çfarë quajmë sot evidencë në një kohë që gjërat janë sheshit. Pra, në vend të kësaj analize, kalojmë në një ekstrem tjetër që nuk të çon gjikundi. Do të thënë e keqja është opozita, ta shkatrojmë opozitën, opozita ka bler Rajin apo tjetrën. Çfarë për ta mbyllur, çfarë do të bëni ju përballë një akuzë të padrejtë? Do të thënë dikush ju mvesh një gjë që ju nuk e keni. Të reagimi parë është mohimi, e dyta është që kërkosh përgjigjeshtrim, e treta është të shkosh në gjyq. Kjo është rruga sot. Do të thënë nëse më janë bërë akuza të padrejta, nëse janë përballur me të padrejtë, nuk është më thjesht çështje fjala ime kundër fjalës tënde, kush ngjit më shumë, por ka edhe një shesh tjetër ku mund të zhvillohet betejë dhe është gjykata. Do të thënë nëse e konsideron që
raporti investigues që ka qenë për audiencë tjetër dhe për qëllim tjetër, është i pasakt, në qëse ti ke shenja që kjo është i blerë, në qëse ti ke shenja që burimet e përdorura, dhe vëthënë, nuk janë të besushme, në qëse ti ke shenja që s'ka asnjë fakt që të provohet për konkluzionet, është shumë e thjeshtë, hidhe në gjykatë, kërkoi dëmshpërblim të madh dhe dëmshpërblimin çoi për kauza për dezinformacionin apo ku diun se çfarë. Kretë e rëndësishme kështu do duhet të ishte parimisht siç thoni ju, por para se ta vazhdojmë debatin dhe të kaloj fjalën te zotin Eza, ju më rikujtuat që do më duhet të sill në vëmendje reagimin e pak minutave më parë që vjen nga kryeministri i vendit në kanalin X. Dëgjojeni pak se çfarë thot në përmbledhje të kësaj dite të seancës parlamentare. Zoti Sula, besoj se edhe ju nuk keni pasur kohë ta lexoni ta dëgjoni, kështu që dëgjojeni me vëmendje. Kryeministri thot: cilët ishin autorët e rikthimit kaq të shpejt në identitet të opozitës sot në parlament? Një kriminal italian i dënuar 17 vjet nga drejtësia shqiptare, një ish zëvendës kryeministër i arratisur për të ikur drejtësisë, një ish kryeministër në arrest shtëpie me vendim të drejtësisë, një ish prokuror i përjashtuar nga sistemi i drejtësisë për mos justifikim pasurie, një program në RAI 3 që i shfaqi të lartë përmendurit si heroin pozitiv të një bashkëprodhimi italo-shqiptar me balë të eksportuar në Itali nga kanalet e ujrave të zeza politike e mediatike të Tiranës. Vesi del me shpirtin, po shpirti të së keqes që po del me të qira nga jeta e këti vendi, pasi e persekutoi këtë vend qysh prej vitit 1912, kjo loj balë të radhës me emrin e Shqipëris i duhet futur në logaritë që do të bëjë në zgjedhjet e afërta. Mos i falni më, duhen shkatruar përfundimisht me votë. Shqipëria ka krypun me ta dhe nuk ndalet dot më nga askush. Zotin Eza, më qenë se nuk ua kam kaluar fjalën, po e nis me ju, pas këtij reagimi të kryeministrit që besoj se edhe ju po e dëgjoni tani sepse është çështje minutash postimi i tij. Po ajo çfarë konstatohet edhe nga kjo deklaratë e kryeministrit, deklaratë e vonë, është një përsëritje në fakt të 2-3 deklaratave që ka mbajtur që pas transmetimeve të Rai 3-shit dhe publikimit të investigimit në Bild, tregon se majoranca, Partia Socialiste, qeveria, domethënë gjithë kjo pjesë e cila është e lidhur apo e ngjitur me pushtetin e prodhon pushtet në Shqipëri, ka dalë nga sistemi, ka braktisë sistemin. Mjafton sot duke po lëm për një moment deklaratën e kryeministrit dhe po shkojmë tek ajo çfarë tha kryetaria e parlamentit ndërsa po debatohej në lidhje me përfshirë në grupin parlamentar Partisë Demokratike dhe të zotit Berisha. Në fund ajo tha, kjo është një interpretim im. Çfarë do të thotë kjo domethënë? Një interpretim i saj mbi rregullorën, mbi çdo shefi më mërbur ka mbi ligjin, mbi çdo gjë. Prandaj them që kanë dalë nga sistemi, se kush është sistemi? Sistemi është kjo e rregullave. Domethënë ne kemi pranuar demokracinë. Demokracia në bazë të saj ka pluralizmin, ka dy parti politike ose më shumë parti politike, po ka majorancë dhe opozicion, në gjithmonë dy bloqe të mëdha. Dhe të dy palët janë detyruar të respektojnë të njëjtat rregulla dhe të luajnë me të njëjtat rregulla. Partia Socialiste, majoranca, qeveria ka praktikuar këtë model. Nuk është më të ky model. Nuk se ajo del thotë unë e interpretoj unë këtë gjë. Nuk ka rëndësi këto rregulla fare. Që do të thotë se ka nikur për i kësaj. Dhe prandaj ne vazhdimisht pyesim dhe themi se ora si bëhet këtyre, domethënë pse nuk dalin njerëzit protestë, pse nuk rrezohet qeveria me gjithë këto skandale, me gjithë këto gjëra. Nuk rrezohet qeveria sepse ata kanë praktikuar rregullat, kanë praktikuar lojën, nuk luajnë në këtë por i marr këtë figurën e Lutfiut, po marrin futbollin, domethënë nuk luajnë më me dy porta, po luajnë bën një ndeshje me një portë. Dhe nuk e kanë fare problem se çfarë ndodh te kjo pjesa tjetër, te këta që luajnë në këtë sistemin që ne kemi pranuar demokraci. Ata po kanë ndërtuar sistemin e tyre që është autokraci. Dhe autokracia është një sekond. Po të luash futboll çka është normaliteti i kësaj vinësi do të duashën dy porta, se ndryshe nuk kanë ndeshje. Ata janë shkoqur nga ndeshja, nuk kanë ndeshje fare. Ata janë në autokraci. Dhe autokracia nuk është pamja e zbet e demokracisë. Autokracia është pamja e zbet e diktaturës në fakt. Duket e pabesueshme ne ku përmendem diktaturën, sepse ne jemi mësuar me diktaturën që kemi përjetuar për 35 vite, por kjo është një formë tjetër, e cila jeton shumë mirë në vendet e lindjes, në vendet e influencës së Rusisë, dhe nuk është e çuditshme që ditë pas dite të konsolidohet edhe në Shqipëri, për sa kohë nuk ka asnjë instrument. Dhe unë është bërë e pamundur të përdoren të gjithë instrumentet të cilat i ka ky shtet për ta kthyer këtë pjesë të pushtetit, këtë majorancë shtetin, domethënë për ta kthyer në shinat e sistemit. Ata kanë ikur nga sistemi. Edhe kjo që thot sot që sapo tha kryeministri, është shprehje e kësaj gjëje. Ai nuk do t'ia di fare se ka një palë tjetër e cila prodhon opinion, prodhon investigim,
prodhon fakte, po e fund nga fundit prodhon edhe një qëndrim, një qëndrim tjetër i cili është krejt i ndryshëm prej tij. Jeni bindur që kryeministri edhe në këtë kushte është indiferent dhe nuk do t'ja di, apo kjo është zgjidhja e vetme që ka mbetur dhe kjo është loja që mund të luajë majoranca në kushtet ku ndihet e rrezikuar dhe ndoshta ka vetëm këtë mbrojtje që është sulmi. Natyrisht që majoranca është shumë e rrezikuar. Është shumë e rrezikuar sepse reagimi do vijë, do funksionojë, ka për të funksionuar se sistemi funksionon. Do të funksionoj kjo pjesë e sistemit ku luan opozita dhe natyrisht do të përfshihet do të përfshihet në këtë lojë të majorancës, s'ka nga shkon. Por e gjitha ajo çfarë bën tani kryeministri është vetëm t'ju tregojë të vetëve se ne jemi ende të fortë, ne jemi të konsoliduar dhe mos u merrni fare me këtë pjesën tjetër, me gjysmën e Shqipërisë, me gjysmën e shqiptarëve, me gjysmën e opinionit, me gjysmën e fakteve. Nuk ekzistojnë fare për ne dhe për sa kohë këto nuk ekzistojnë për ne, do të thotë nuk ekzistojnë për askënd. Pra kjo është mobilizim për ekipin e tij. Po ju flet të tij. Mobilizim për ekipin e tij dhe e dyta, ky mobilizim për ekipin e tij dhe në fakt kjo dënduri mesazhës që zoti Rama ka dhënë këto 3 ditë tregon se ato fakte të cilat janë shumica prej tyre janë ripërsëritur, ritransmetuar nga Rai 3, sepse këtë e kanë thënë mediat shqiptare me 10 herë. Ka mërzitur shumë, domethënë ka vendosur në pozita shumë të vështira Ramën. Nuk e ka vendosur në pozita të vështira me Shqipërinë, sepse me Shqipërinë e ka zgjidhur duke i lënë ata, duke i lënë shqiptarët në demokraci dhe bashkë me Partinë Socialiste dhe Majorancën ka ikur sepse kësaj radhe faktet fliten në gjuhën e huaj. Ai është shumë i mërzitur për shkakun se i ka rrezikuar profilin gjithandej. Ja ka rrezikuar profilin në Evropë, në Itali, në Gjermani, kudo ku diskutohet rreth këtyre çështjeve. Dhe në fakt kthimi i retorikës së narkoshtetit duke mos e diskutuar se sa e qëndrueshme është, sa kemi narkoshtet 30%, 50% apo 80%. Po kthimi i kësaj lloj retorike, ky lloj regjistri në diskutim brenda në Evropë për një narkoshtet brenda Evropës është shumë e rrezikshme edhe për Ramën. Është e rrezikshme në fakt edhe për Shqipërinë, por është shumë e rrezikshme për Ramën së pari. Pra, dhe kjo është rrezik për cilën ka mobilitet dhe ndërgjegjësinë tashmë dhe vetë kryeministri. Rama për përpiqet të asocioj këtë, domethënë narkoshteti i cili drejtohet atij me narkoshtetin i cili drejtohet Shqipërisë. Dhe ka vendosur përballë përpara Shqipërinë si një barrierë domethënë për të thënë që shikoj unë jam duke mbrojtur Shqipërinë, sepse nuk më sulmojnë mua, po sulmojnë Shqipërinë. Shqipëria është narkoshtet, unë nuk jam. Dhe për sa kohë që ndodh ky asocim, ai e ka edhe më të thjeshtë përballë elektoratit të tij, po ka edhe më të thjeshtë edhe përballë elektoratit të zakonshëm shqiptar, i cili nuk është shumë i iluminuar për çështjet të ditës, për çështjet e politikës, për mekanizmat që shoqërojnë politikën, apo edhe për këto propaskenat që prodhohen përgjatë ditës. Megjithëse sot besoj ka informacion të bollshëm, zoti Sula u risolla reagimin e pak minutave më parë, në fakt pavarësisht se produkti që kryeministri e quaj një produkt italo-shqiptar të kanaleve të ujrave të zeza, që në fakt është emision investigativ i Rai 3 Report, duket se flet për bëmat, aludimet ose abuzimet e mundshme të qeverisë që ka 3 mandate dhe pretendon të katërtin, ai bën thirrje që ju, opozita, të shkatroheni me votë kësaj radhe. Alba, kryetarja e kuvendit, kryeministri, kryetari i grupit parlamentar, deputetët e majorancës, predikojnë sikur janë engjëj, predikojnë që ne të nga tregojnë moralin, nga tregojnë fjallën, respektin, gjuhën që duhet përdorim në parlament. Kurse gjuha fyse, intimiduse, nga kryeministri, kryetarja e kuvendit nuk më da them do, se realisht nuk e ka të lloj sjellje, apo të tjerë element tjerë të majorancës, është këtë vësh duhet në kokë të thosh ku më nona ime. A që të mersh nga është. Të përdorësh termët gjapik, gjakpri, breshka, tona konsiderojnë ne sklever. Sklever, ja ka thashë edhe sot parlament. Po e zotri, po ju lojmë me tendra, me koncesione, me para, me pasuri, me pushtet, po edhe fjare ndëra e majerë një mërë zotri. Pra këto nuk lojnë asgjë, mërë, nuk lojnë asgjë. Dhe ajo gjua që përdore Rama tani, është një mesajë i qartë. Që? Bjeri një qenve. Shkatërojnë me votë, thotë për opozitë. Shkatërojnë, që të shlidhe ka me votë në e që. Pozitë ka qenë që bëshë do, po jetër në kohën e komunizmit. Shkatërojnë gjithë shka, që ishte e më parë, 25, se gjithë shka. A e kuptonë, mu kjo më shqetsonë, sinqerisht më shqetsonë aqë shumë, dhe nuk arrit të kuptoj, që këto njerës kanë humër bustullën e arsyes, kanë humër arsyen dhe gjithë kjo majorancë, totalisht është e pangopur. Ore, e kam thënë dhe kam përsëritur në disa herë. Tani, po të them,
ka shumë njerëz këto ndjesi njerëzore si njerëz nuk kanë. Kan humor diçka. To kanë arritë në një pikë tani te një lakmie ekstreme. E kam thonë në event tjetër. Që para 2000 vjetësh e ka thonë Seneca, që ishte qytetari I perëndorit të Romës. Pushteti sot korrupton. Por kjo nuk është tragjedi që do të thotë pra deri këtu ta pranojmë. Por tragjedia fillon kur fillon lakmia. Kur fillon lakmia bëhet rrezikshme për vete, për njerëzit që të rrethojnë ty dhe për gjithë shoqërinë. Prandaj këto kanë arritë në lakmia dhe nuk po shikojnë edhe nuk I bëjnë sy nxita për asgjë dhe nuk kanë asnjë lloj ndërgjegje. Por unë mendoj që këto çdo njeri, kushdo qoftë politik apo forcë politike, apo shoqëri e caktuara kanë atë ngritjen, kulmin dhe do kenë rënjën e vet. Dhe pa diskutim, që mendoj që nëse e njëri në radhë parë, e thot dhe Emmanuel Kanti, që ti mund të shpëtosh çdo lloj gjykate, po vetëm gjykata nuk mund të shpëtojë çdo njeriu, ndërgjegja. Sot Isulë, në kushtet ku jemi, ku është kurba sot, meqense thatë ka një kulm dhe më pas ka rënje? Problemi është kompleks, po ta analizosh. Edhe ne nuk kemi pa faj në kuptimin. Se unë shikoj kështu problemi, I thash bile si ditë atyre në Komisionin e Ligjeve. Ore, ju aq zot jeni, aq zot, aq taft jeni, që në kuptimin figurativ, jeni taft korruptoni dhe zotin që na marrin mend ne të opozitës, që ju të jeni prap në rregull. E kupton ku? Pra në kuptimin që kjo është hiperbole, gjëra ose metaforë për ta përdorur në ka kjo është hiperbole, për mungesën e shpresës dhe pamundësinë të mbesë të dalë. Unë do ta festoj gjën shumë thjesht, më fal, po kam edhe gotën hadhe. Ure zotëri, tani bashkoj të dy gota. Bashkohet dhe real gjithë, bashkohet me nga që ne të bëhet një volum ujë të caktuar që kur ta derdhësh mjaft të ketë krijohet një raket, krijohet një lum që të marrë përpara për barë, përpara këto. Ne jo, ne gotat janë opozitat? Po pikrisht pra. Pikrisht, ne po rrim se cili llogaret vet, se cili jam më duke filluar nga mua. Ne bëjmë se cili për sap ton opozit. Tani, ne kam thonë, e kam thonë, e kam përsëritur, dhe nuk kam frikë, nuk kam asgjë. 90%, 80%, 7% bëhet çfarë dush te opozitës e Kathali Berisha. Po kështu si bashkuat gotat, çfarë ju pengon ta bashkoni? Po ja pra, këtë po them pra, po aty do dal. Te nemi. Tani unë mendoj që në familje kudo njeriu ose ose kush është shumica ose kush është më I zgjuar, ose kush më I ditur, ose kush ka eksperiencë më të madhe, do duhet që gjithë të tjerët na bjerë aty që të mbledhemi tash. Dakor, mund të kemi edhe çartisje, momente gjërat, por nuk bëhet asnjë lloj tentative për të bërë të mundur që gjithë të opozitarë, ore, du të ndihemi për përdor termin si një formë një mozaiku, që edhe një pjesë e mozaikut ngjelet nuk të vret syn, apo me kuqe me mashë përdorin zona jugut, du të jemi gjithë bashkë, se ne paka shumë na kanë lënë, na kanë përzën, hiq demokratët, përzin, largohen vendet e perëndimit, jemi pak në kuptimin që pjesa tjetër intimidon, pjesa tjetër e dhunon, pjesa e administratës po, atyre ndihmës ekonomike po. Çfarë ne atëherë ne të gjithë ai termi që ka pas për qef shumë doktor Berisha thoshte bashkëvujtës edhe bashkëfajtor tani pra gjithë ai pra ne jemi gjithë bashkëfajtor në këtë gabim të madh trashanik që bën opozita ne sot opozitë opozita do vazhdoj kështu siç është Edi Rama bëhet mbret un këtu kam merakun dhe këtej bi këmbarët alarmit nuk më intereson si bashkohen si gjë do ta gjen zgjidhjen do të bashkohet gjithë opozita më thoni pak se fajësitë dhe përgjegjësitë kolektive zakonisht mbeten një tim dhe nuk adresohen nuk e them kolektive keni një listë fajtorë po jo fajtorë po në vazhdimsi dhe në pse është opozita në këtë ditë përgjegjësia kolektive opozita në këtë ditë është për shkak dy burrave Një që se quaj burr, edhe një burr se Sali Berisha. Cili është ky që se quaj një burr? Po Lulzim Basha. Atë që bëni me nënshtator, një që ishte turshme për shkak të historisë, shumë gjëra të Berishës, gjëra që e kemi thënë atë, a kupton të gjithë që shmangu gjithë të institucionet e partisë deri në merdhje, që dal 8 vjet sa ishte kryetari I opozitës dhe I Partisë Demokratike, që për mua ka qenë asnjëherë kryetari I Partisë Demokratike, ka qenë administrator I Partisë Demokratike. Edhe këtë dëshmon qartë dy vendime shumë të forta që ne jemi këtu sot në këtë gjendje. Që e kam thënë që nëse burrat dënimin me kusht 2019-2029, djega mandateve, çfarë do mund të kërkoj Samiu, Lutfiu, unë, Erardi ti, edhe mund ta kapi eksitimi, çmenduria kolektive, por pra na jeti kryetari I Partisë Demokratike të opozitës, që ti të marrësh vendimin më të mirë që I duhet opozitës. Le të çartojmë dhe të kërkojmë çdo lloj gjëje. Që mos disë mandatet, mos drote kodin zgjedhor 5 herë Edi Rama, mos drote konstituën 3 herë, mos prisë marrëveshjen 5 shorit, mos fushin të tjerë në listë, se kam qenë unë aty kur është bën ndryshimet kushtetuese në 21 prill 2008-s,
për mend që kishte Ilir Osmani, për mend që kishte Ilir Osmani, profesor Ilir Osmani i mbaruar në Gjermani, e parashikum që mos bllokoj parlamentin, sepse do ndryshonte sistemi zgjedhor proporcional rajonal në 2009 dhe që ato të cilët të ndiqshëm ata po vdisin apo humbin të jetën në një deputet, do zëvendësohen me një deputet tjetër. Pra ishte parashikuar kjo gjë. Kurse to me një deklaratë rruge, thoshin që nuk do futen dhe ndodhi ajo që ndodhi, edhe mos pjesëmarrje zgjedhjeve vendore, që do të thotë që shqiptarët, që do të thotë që shqiptarët na votuan në 2021, jemi ndarë me 35.000 vota, që do të thotë që shqiptarët dhanë vota një partie si Partia e Lirisë apo LSI-a, merr 110.000 vota dhe merr 4 mandate, deformimi, 8 mandate tavolinë i morim Partia Socialiste, PSD-ja merr 35.000 vota, merr 3 mandate. Janë një sër faktorësh të cilët na kanë shuar me këtë bojkotin zgjedhjeve. Ja që ajo është ajo është lokati më i madh që kemi pasur. Njëri që nuk e quani burr dhe një tjetër që është Sali Berisha që e quani burr por e njihni fajtor dhe përgjegjës. Pa diskutim. Pa diskutim sepse Sali Berisha kishte të gjithë mundsinë madje shumë binçëm mas 6 marsit kur gjithë ne u kthjelluam, gjithë kuptuam, gjithë me gjithë edhe ne, edhe unë dhe gjithë tjerët, që prit mërëllatin, ku shumica e qytetarëve qytetarë është këtu, ku shumica demokratëve është këtu, pra të do duhet që ne të ndjekim të rrugë. Oke? Okay? Do të vazhdojim. Tani, ka qeni 30 prilin framshëm, që i thashtë më tëra, që ne kemi kërkuar në disa pika, që po themi që përfajsojmë, aq njërë sa përfajsojmë, që të shtyje 30 prilin. Një muaj, të bësh të zgjedhën seksione, grup seksione, kryetar degësh, gjë që nuk ka realizuar që të bëjë një ngjizje nga poshtë lart këtu. Edhe tani kur u bashkua grupi parlamentar, a di çfarë fenomeni ka ndodhur? Ka ndodhur një fenomen që prap konfirmimi që kanë bë kryetarët e partisë për dega, për seksione, grup seksione, nuk janë përfshir asnjëri edhe asgjë tjetër dhe mua më duket një bashkim mekanik ajo grupi parlamentar Partisë Demokratike, të cilët janë aty. Pavarësisht ato po bëjnë opozitë, dhe gjë e mirë është, por që nuk është reflektuar poshtë dhe unë ju garantoj dhe them se nuk kam frikë ta them që ne nuk jemi më dysh, ne jemi kaq poshtë në bazë dhe kjo po ndikohet shumë sepse ka për shembull mund të them nuk pa e them emrin në Elbasan, një person X i ka thënë një kolege time aty, ju jeni sekt. A kupton të kuarin mrena vllazërista atë politike, ti thua shtetet, pra kam lëve ka gjëra të caktuara të cilën nuk shkojnë. A kupton? Edhe mua kjo më shqetëson. Në një kohë që në opozit, ato çka nuk kam atën, ato vet krau tjetër bëjnë intriga për ja futur njëri tjetrin që i fusin burg. Ne kemi arritur deri te pikë tashi që ke problem. Keni fjalë për mazhrancë. Mazhrancë pikërisht, pra, pikërisht. Ato çka nuk bëjnë dhe spionojnë, i bëjnë intriga, thurin plane njëri tjetrit, për të futur në burg, kurse ne tani demokratët jemi ne këtë që nuk bashkohemi. Atëherë dalin pikën e unë ja kundërshtar pa diskutim Edi Ramës, fort madje, bëj opozit, po nuk na ka fare Edi Rama. Rrugëllëm shpinë tonë herë, të rrugëllëm me njën tonë dhe një herë, edhe të vazhdojmë të luftojmë, edhe të vinë për balë e Deramas. Kur na pa copit qike Deramas, tek e tek ne gjithë, na bëmë shumë dhe ilu. Kam përshypin se tani nëse për ju dëgjën, për ju duar të roket edhe vetë i Deramas. Pa nuk është kjo. Po them unë aty që o motor, të lutem, unë po them që ka i lumt kur gjen që jemi budallë ne. Unë këtë mos them tash, po tani po fuzoj veten time tani. Ishte shumë realiste, prandaj sot do vëmendje zot e kapi, po rikthehem aktualitetit të ditës, po. Ka një shprehje Tiranësit që thotë Dasha, ka gjet katun pa qenë dhe bret pa shkop. Kështu që për shkak të realizimit tuaj si Toma dhe Duart Rokit jeni mundshëm. Pse u pranuan ndryshimet e tjera zoti Kapër meqense po i kthehem aktualitetit? Ishin ato spastrime e njëjta kërkesë bërë nga njëjta autorësi, si për komisionin parlamentar ashtu dhe për delegacionet jashtë vendit. Po për të mbajtur gjallë konfliktin brenda opozitës, brenda Partisë Demokratike, sepse ato përjashtime me sa kuptojmë përjashtohet edhe Basha nga delegacioni në Strasburg, gjithë ato kryesit. Asambleja parlamentare e Këshillit të Evropës. Pikërisht. Pra ashtu edhe të tjerët brenda grupimit të tij që mbajnë pozicione drejtuese për komision apo institucione të tjera dhe i shërben kësaj gjës. Do të them, po për tek kësaj mendoj që Zotit Basha i ka mbetur në mes edhe misioni për sekuestrimin e aseteve ruse. Do të ketë një detyrë e pambaruar. Me sa duket tani do ketë vështirë të shkojë dhe të raportojë atje. Por unë mendoj këtë gjë që duke e ditur tensionin dhe që ka brenda opozitës, majoranca e fshytzoi këtë moment pikërisht për të larguar vëmendjen se çfarë po ndodh për te parlamentit dhe realisht me reportazhin e Rai 3 i cili ka nervozuar së tepërmi kryeministrin, ndodhemi në një rrethan të re që me sa duket ende sërish po e fshytzon më shumë kryeministri se sa opozita. Çështja është që për herë të parë një media e huaj më prestigjioze, media publike madje në Itali, emisioni më mirë investigativ në Itali, me një historik
jashtëzakonshëm me kontributin masiv. Foni ju, por e keni dëgjuar kryeministin? Jo, jo. Gazetarët e cilët janë në marsë, mos e drejtues e emisioni, është nga gazetarët më të mirë investigativ në Itali, me çmime ndërkombëtare dhe ka një prestigj të jashtëzakonshëm, të cilët transmetuan me fakte në italisht akuzat që ne gjejmë këtu për ditë. Pra nëse ne na është vrarë veshi me akuzat që janë bërë dhe shpesh janë sfumuar për shkak sepse majoranca thotë bëhen për të larguar vëmendjen, bëhen për shkak se opozita është e pamundur të jetë alternativë dhe bën akuza të paqëna për të mbijetuar, ndërkohë që shqiptarët panë që po dalë pak sepse këtu gjërat që kanë shumë herë më të rënda se që ne i mendonim. Sepse nuk kemi të bëjmë thjesht a kemi apo jo narkoshtet. Aty në ofaktua, për e të parë, ku numri 2 i qeverisë pranon që Shqipëria është këtyre në një model ekonomik me bazë droge dhe kriminaliteti. Pranon, demonstron, flet me emra, tregon situatën? Pra, nuk është thjesht se ka folur një deputet i opozitës, ka folur Kraudjathi Edi Ramës për 10 vjetë, që ishte dhe njëriu më arrogant i Edi Ramës, që ishte dhe ka qenë dhe në pësën dhe parlamentit e kudo, i cili flet me një përgjësi tjetër. Për jo dhe më ka që ne të meremi me qëfar thot a i, dhe të qikojmë se si është trirë këj model, sepse njësë që me kanabizimin e vëndit. Dhe në gati 11 vjetë qeverisët e Ramës, që apëndodhë? Nga njanë kemi një mrekulli ekonomike propagande, nga njanë kemi njërës që vetëm ikin, nga njanë kemi rritje ekonomike me shifra, nga njanë shofim që mirqenja dhe paga nuk rriten. E kjo është tipike ekonomie drogës, narkoshtet. Ma dhe këtu ka shkuar në nivel tjetër. Pra që ose vëndet tipike të narkoshtetit, të narkoshtetit. Shteti gjithmonë është në luftë dhe shpesh del humbur, shpesh del para, por gjithmonë shteti është përballë trafiku. Mos harroni edhe komponentin e viktimave, për çka edhe nisin betejat e tilla, edhe etiketohen si narkoshtetit. Këtu kreu i qeverisë koordinon vetë. Këtu kreu i qeverisë koordinon. Se dhe të bënë dhe diçka tjetër për shtypje. Në gjitha vendet që kanë dhe probleme me narkotrafikun, Panamaja për shembull. Tani Panamaja ka marrë vetëm, por ngjason shumë ne sepse është 3.5 milion banor me kulla të shumta, që dhe po të shkosh sot në Panama, vetëm 1/3 e dritave janë ndezur, se janë bosh, se u ndërtuan nga paratë e drogës, të cilat nuk ishin thjesht për të pastruar paratë. Por dalin tutje ne. Këtu ajo që më përshtypi mua është që si ka mundësi kur një autoritet, ministri i Brendshëm për shembull, ose kryeministri, të deklarojnë që ky është kreu i filambande. Se me këpë e bëjnë luftën këtu. Tu flitet për grupe mafioze, flitet për krim organizuar, që si edhe në tonelata me drogë, që kapen në njëherë pasere, dhe nuk thuhet e kujtë është. Këtë nuk e thot ministri Brendshëm, e kuptoni o tani? Po me këpë e bëjmë luftën e atërë. Më dhe që këtu e kuptojnë që gjirat janë... Jo, që këtu duhet e kuptojnë e që ndoshta është një tezë rëzuar se fitet për një koordinator me zbotës së krimit edhe qeverisë? Pikërisht pa, sepse në qoftë se kjo është e vështirë për ta provuar, për ta provuar, të paktën ne politikisht zbulojmë që është e vërtet. Zbulojmë dhe nga pikpamja ekonomike e shifrave, se nuk në dalin shifrat. Del që brenda një viti në Shqipëri, në projeksionet e Shqipërisë janë shpërndarë ose janë thyrë mbi 12 miliard euro, më shumë se GDP-ja e vendit brenda një viti. Del që industria e ndërtimit këtu është një vetëm një e pesta në bank. 3.7 miliard euro që akullon një vit, 800 milion me bank. Kanë kaluar për kanaleve bankare. Një e pesta, prapa. Pra këto janë të dhëna, pra po ne që më të kosto jetesës. Alba, shteshe ishe qartë. Më rroga me satare është 750 lek, metri me satare në Tiran, brënda unazë është 1.500 euro. Po zbë vaki. Zbë vaki. Më zbë gabim. E ke më tarë asirit, nga cepi. Nga cepi, po se më gabim. Me satare. Jo më asfalt unazës, jo. Po mirë, ta them, një apartament normal në Tiran, mund të gjesh 1.400-1.500 euro? Normal. Po i jetër, sot i ke gjetë, i shpim sot 1.500 euro. Paga me satare është 750 lek. Pra, ty du të për saj bje, për... 60 vjetë. Për një vit pun mund të bësh vetëm 5 ose 6 metra katror apartamente. E kupton edhe ne çfar vetëm banka e Shqipërisë është shef të lumturinë e shqiptarëve. Të tjerët nuk e shohin. Po, banka e Shqipërisë është shef suksesi ekonomik 4% që unë nuk përthehet dhe nuk e hedh poshtë se nuk është. Po ajo nuk është e shpërfaqur të gjithë shqiptarët. Është një kategori tek një grup njerëzish. Ka një grup njerëzish që e përjetojnë rritjen ekonomike, ka një grup tjetër që nuk e përjetojnë fare dhe nuk i prek fare. Banka botërore thot, nëse do të doni që të rrisni, kaloni kufirin e varfërisë, dhe të rrisni grupet e persona që përfitojnë dhe mirëqinë, do të pikërisht ajo, por thot, mjafton të financoni në bujqësi, në blektori, në industrinë e letërore që
djerë nga prafria, ne kemi më paksem kone zogut sot. 2 të tretat të popullsisë. Kurse ne kemi quajtur shtylla prioritare, por në fakt ne jam pezulluar edhe ato fonde që do duhet ishin ndihmëse për bujqësinë në këtë rast. Por duhet të rikthejmë në vëmendje edhe një herë disa prej akuzave të kreut grupit parlamentar Partisë Demokratike zotit Bardhi sot dhe rikthehemi bashkë për ta vjuar debatin. Sali Berisha riktheu zhurmën në opozitës në parlament. Jo vetë ai fizikisht, por refuzimi kërkesës e Gazmend Bardhit për ta kthyer si deputet në grupin parlamentar demokrat nga ana e kryeparlamentares Elindita Nikolla. Po nuk jeni ju që përshpërisni një lloj si Arben Ahmetaj në përkafet e kuvendit dhe në çdo kafe Tiranës. Që po, shteta si Ergys Agasi është koordinatori i posaçëm i Edi Ramës me krimin organizuar. E nisi ta testonte në Durrës dhe ju e dini gjithë. E çoi më pas në Shkodër, e çoi në Elbasan, në Vlorë dhe në gjithë Shqipërinë. Dhe pasi krijoi të gjitha thiet dhe lidhjet e tij me krimin organizuar, e di çfarë bëri Edi Rama. Dhe këtu është edhe turpi i presidentit të Republikës. Njeriu në Ergys Agasit e emroi drejtues shërbimit informativ shtetror. Dhe sot shërbimi informativ shtetror është një organizatë shtetërore që i shërben krimit të organizuar, që në vend që të luftojë krimin organizuar, të fuqizojë dhe shkoni pyetini drejtuesin e SPAK-ut, të fuqizojë me informacione parandaluese strukturën e posaçme antikorrupsion dhe kundër krimit të organizuar, tenton të marrë informacione brënda prokurisë posaçme që të furnizoj me informacione krimin organizuar. S'keni kërkuar ju akoma ndjes që Edi Rama i ka dhënë statusin investitor strategjik një njeriu që porositë vrasje, një drejtusit një grupit strukturuar kriminal në qytetin e bashkinë e Shkodrës. Na keni sjell tu vrasës. E kuptoni ku jeni çuju shtetin? Nga njëra anë deputet, zonja, të nderuara të dyja krave, që kishin në krah vrasës, kishin në krah trafikant prostitutash, kishin në krah trafikant droge. Ju e dini një lloj si ne, që ju nuk ju pyet njëri në zonat tuaja, sepse në Shkodër ku janë deputetët e Shkodrës? Vendosin ata kush do punsohet apo vendosin bajrat? Ngriheni dhe thojeni këtu. Ju i merrni vendimet në Durrës. Një listë e gjatë, e pasur dhe rënduar akuzash nga kreu i grupit parlamentar të Partisë Demokratike, megjithatë as diskutimi, as përgjigje dhe as kërkesa për mosion me debat, sidomos pas stimulit që dha materiali i Rajit, nuk u pranua, zoti Sula. Shumë përqeshur dhe përqarë, në moment që edhe unë revoltova, se tha kryetarja e kuvendit, ne tha nuk ja pranojmë ju, tha, kërkesën për mosion me debat me kryeministin, se nuk bazohemi tha në fashe theme. Nuk ti që du më këta mërna, se që du më këta. Zotë Sula, pjesa për të qeshur ku ishte? Për të qeshur, sepse njeri ju të pakten, kur e di që e si është e vërdeta, po bënë si kur është ullë kokëna, nuk e thotët fjala, nuk e shkru në ty, e këtë pra nuk kanë argumenta fare, kjo është kjo për qeshur, jam bëqë sharak në argumenta që themi. Nuk e besojnë dhe asë nuk e intimidoni do të zotë Sula. Nuk është interes të publiku të të bëhet. A këtë, tani, persona në kërkim, persona në burg, njërës të këtyre, po mi më gjithë të bura, gjithë të zënskëmi minister, ministra, kryetar bashkia, gjithë janë puth, janë përqafu, kanë da, kanë hëng, ka qa me njëre tjetën. Tani, mas i maron historie, jo më të joj keqe, armiku jemë, i partisi, i gjithë gjallat. E të gjuat bilancin e sotë në kryeministri? Për dakord, këte po themë. Tani, Arben Ahmetaj e kam thonë në parlament, do jetë meri juaj, i kam thonë. Dytë merë ka majoranta, që është grobë vari hapur inceneratorët, dhe burim është Arben Ahmetaj, dhe po të shikosh, po të një syri një, ish prokurori, kuptohet që edhe ajo deklarata dhe gjitha i përshkrimi që ka materiali që ka nxjerr prokurorët amerikan të pras pagu që thotë është një akuzë motivuar politikisht për Arben Ahmetajin, tani prit, se ka ato dardha që thotë kryeministri, me të vërtetë i hanë ato, po bishtin e ka mbrapa dardha. Po thoni që dardhat si ka parë kryeministri, por i ka provat Arben Ahmetajin. Prit, po vati sutin. Ka fonja 2-3 ora Ahmetajin, po vetëm 3 minuta i donë. Ahmetajin, Ben Ahmetajin di shumë. Të ka qenë dyshim,
ministri i financave, ministri i ndërtimit, çfarë ajo, gjithë tender ato gjëra të tjera gjithë ato. Shumë tash vetëm naj e prodhuar nga një njerëz në arreti. Po dëgjoj, kur merren provat nga sistemi i drejtësisë, gjërat nuk shtohet që i bukur, por i shëmtuar, i shkurtër për i gjatë, po të quajë njerëz që dëshmitar. Dhe ai është dëshmitar. Dhe aq më tepër kur merr statusin e pendurit, ë? Që vlerësoa shumë më shumë dëshmia atit, të cilët biles ta pranon spako apo prokuroria, edhe në moment që ti nuk e jep, nuk jep qoftë një të vërtet, kaq, ta heqet status. Është arbitramenta e pentito sot? Unë kam bindje 100% që edhe nëse s'është do bëhat. Edhe në mos qoftë, du t'ja kërkoj prokuroria Shqipërisë. Mi që do t'ja kërkoj, po që do t'bëhat, që do t'bëhat. Tani, këtu, këtu, qa themi ne, merë një polici shteti, a i dini çfarë po ndodh sot? Po tregoj jo dy gjëra këtu që s'po jam. Në një vend këtej kur do ekzotoshën ato 50 urdhrat, ë? Is vetë një nga ato shefët e komisariatit. Ndoshta do të më falni për gjithë leçikuesit kur i vet aty sot ajo gruaja e njërit. Por s'po përdor temë kështu më të zbutur. Ore maskara. Po ti para javë erdhe tu morë lekët. Nuk le mëve? E para, një tjetër i thot, ti thot, më shuke pa fëtyrën time se të gru state, duke ardhë, duke do në veri këtu ke burri im. Këta ishin gratë njerëzve që supozoj se do të arrestoheshin? Po pikërisht pra, pikërisht. Ja shumë gjëra të tashin, policia shtetit ka përfunduar në të derexhe që njerëzit kanë frikë të denonsojnë. Aq frikë po them, sepse i dalin gjithçka dhe metamorfoza, ato përgjimet e treguan dashur. Tani, çfarë ka politikani me skaj? Çfarë ajo? Çfarë ka polici, çfarë ka prokurori, çfarë ka gjyqtar, çfarë? Imene, telefoni këtu, tu imene, me këtë numër, 21 vjetë, thaka, më 24 vjetë, të telefon kemi, sa mjoj një sigur të fiju ti, apo e rati gjithë, kurse këto më artikin, bënjë pislikë dhe janë marrë me të gjëra. Dhe unë e kam bindje, që kjo gjë, sigurisht, gjë operandëri 10 minuta për para se shemë, duket e fort, por kjo do vi një moment, si që ra, Enver Hoxha, ma 25 vjetë, 50 vjetës, dhe ka në la vendin ku e la, po është gjithë rëziku që shpikot dhe Eraldi, që po, nesër të... Ju flisni tudi, për 20-50 vjetë për Edi Ramën? Nuk flasë të. Nuk flasë të. Nuk flasë të. Po dhe pa e marrë, pa ta marrë me ta marrë dhe në vete kur ti, s'ka ma si gjemë, ti... Si ta marrë, zë? Pa ta marrë me ta qojë, ti, ku të shojmë gjithë? Po Shqipëria është Shqiptarve, kush mund ta marrë? Po sepse këto këshu pa trajtojnë. Ato e drejtojnë që kur kanë plashë vetën. Unë se shumë ashtu. Edhe unë që jam politik, me të kontributit të dorëzuar, kur thoni leta marë. Nuk po të temë dorëzuar, jo. Unë po bëjë thire njërzore, që unë mendoj që kur vej kokën një stik ndarkët, nuk shofë ëndra që të bëjë keqë njësë njërzve, dhe bëjë keqë. Po mendoj që jam njëri, mendoj që kam një fund njërzor një hënd, kam një fund politik, ka gjithka njëri, du të mendoj gjitha, këto nuk mendoj që të mendoj që të përjetëshëm, që s'ka përndodhë asherë. Mos harrojmë që krimi organizuar dhe krimi është ulur në tur në Tiranë është merr 50.000 apartamente që ke stok. A e dini që ndodh këtu që një katë të caktuar kulla lien peng sepse do vi ngarkesa e kokainës? E më që ta kaloj, lien. Këto ti di, atë të bëj shërbim informativ. Atë të bëj për ngarkesa. Po për ngarkesa, lën, ka shumë pasuri. Tu ke djem 20 vjeç, se dy vjeç ka njëri nga korçet që tregonte një arkitekt ditë që 88 hyrje. Po ma këtë disë dy vjeqë, ku e bërë një? Ska një tjetë, s'po ka shpi, e tjetë. Edhe ka shumë gjera tjetë. Tani ju bë një konferencë para pak ditët, mërkur, dje. Drejtori policistë është 25%. A di që fa? 25% e shqiptarve mendojnë që rëziku mëj matë i Shqipërisë është korupcioni. 23.8% janë të krimit organizuar si sonë. Dhe mos harroni, që gjdo ditë ku vjenë. Tani, toni deklarat tjetër, kanë si duke, thashtë ato ministrin brendshëm, ja thashtë dhe policisë, i disfidoj publikisht, fillojnë Shkodër, din Saran, fillojnë Durës, din Korç. Kush ti sfidoj, dhe Sule? Ju po flisni për një polici e si le bashkëpunon, dhe zgjohet... O, i sfidoj unë, më thoj mund pa disi mua që ky mashtrusi, ky shpifësi deputeti, për lojët e fatit. Nuk ka dyqan, nuk ka restoran, nuk ka gjithë dëshim, mos e futën lotët, mos e futën lojët e fatit. E i lakizu, fillon këta, gjithë e gjerate. Edhe në qytetarët ashi, nëse qojnë e informacion aty, dhe dhe ke drejtori i qarkot, nuk është e vërtet, dhe gjerate. Ose mund të themi gjithë tjetër, në faktit e dinë e eksperienca e një miku tim. Këtu nuk i zhjithë ma probleme do më shtetë, një pjesë njerëzë. I zhjithë në bandë, marë një bandë më të fort, që kur i nërhyjnë banda më pak e fort, dhe zhjithë problemi. O dhe pagush, o dhe japshim një njërë tjetar, koncesion caktuar, dhe të bështetë. Po të kemi nësër një problem me drejtsinë, po të kemi problem me pronën, me hipotekën. Pa i më i shalë, i shalë s'ke. Këtë du të zhjithë. Po i shalë s'ke, më i.
Po i shans ke po themon. Po un këtu jetoj detyrimisht edhe më. Po nuk ka rëmë, nuk ka rëmë. Thoni që nuk më përgjigjet shteti nesër po banda. Jo, nuk pretendoj tani që 100% shqiptarë kanë probleme halle. Tani un po të them, edhe mua që më shikon këtu ti, ka patur moment që do a zgjidhësh në mënyrë tjetër se nuk ç'është shteti më. Nuk lemron, nuk ti formon, jep informon të gjitha. Po të them. Shteti nuk e përgjigjet as ju. Harroje. As ju. Po harroje prapa të them, harroje. Sot dervishëm. Tash me këtë bollëk informacioni që është kryesisht denoncues, që kësaj radhe vjen nga zoti Sula, por nisën e kishëm nga zoti Bardhi dhe nga salla e parlamentit. Çfarë mund të thuhet më shumë? Është humbje e fuqisë fjalës. Një edhe normalizimi i anormales në shoqëri, nuk bën më përshtypje asgjë, thuaj çfarë duash, dhe vetëmja gjë që është si thosh pozitive është që bën përshtypje nëse thot dikush i huaj. Nuk është që e ngacmon. Sa i përket deputetëve, domethënë, është një ligj për drejtën e informimit publik me dokumenta zyrtare që sipas këtij ligji çdo qytetar i Shqipërisë, çdo shtetas, 4.2 milion shtetësi, kanë të drejtë të marrin çdo dokument që në shqiptar pa dhënë asnjë shpjegim. Ajo çfarë duket, domethënë, e paimagjinueshme është që ka deputet, kryetar komisionesh parlamentare, hetimore, që thonë se më ka ardhur informacioni që kam kërkuar. Domethënë, rastet janë si thua ekstreme, por në realitetet, do të thënë kur parlamenti nuk zbaton vendimin e gjykatës kushtetuese, atë çfarë mund të thuash? Do të thënë, nëse flasim për shtet, ky është shteti, këto janë institucionet dhe kjo është mënyra si funksionon. Që do të thotë pastaj që çon në vetgjyqësi. Dhe ajo çfarë kemi parë një pjesë shumë të vogël nga metamorfoza, ka të bëjë me një shtet tjetër. Do të thënë njerëz që qerasin me vrasje, njerëz që janë bërë investitor strategjik, njerëz që janë quhen njerëz me ndikim në komunitet dhe që duhen për vota, dhe praktikisht janë shtabet elektorale nga Shkodra, Durrësi, Laçi, Kruja, Elbasani. Kjo është shteti në miniaturë, një formule të funksionuari krejt tjetër nga shteti normal. Do të thotë që ndeshja çmontimi i këtij lloji shteti që i ka tentakulat në drejtësi, në polici, në politik, në parlament, në ekzekutiv, do të jetë i proces i dhimbshëm edhe me pasojë ose edhe me faturë. Do të thonë kur ti ke drejtuesin e SPAK-ut që thotë që disa operacione nuk i bëjmë dot për shkak sepse ka oficer policie në nivele të larta të inkriminuar dhe që dalin që nga drejtuesi i njësisë speciale operacionale që do të thotë që është elita top, do që ka informacion dhe buajnë rrezikun e madh të dekonspirimit të vazhdueshëm të operacioneve. Do të thonë ky është një problem kur ti ke do të thënë antar të bandave të liruar me ndërhyrje deputetësh deri në gjykat gjykatat superiore, do të thotë që ke një problem shumë të madh. Dhe mbi gjithë këtë realitet është edhe kjo që quhet konflikt politik, që është një lloj luksi. Do të thënë përballë asaj çfarë ekspozon metamorfoza do duhet një çështje krejt tjetër. Jo thjesht ky komision i posaçëm, do të thënë por nëse korrupsioni është një problem tashmë jo thjesht i evidentuar për shkak të sondazheve, por është një realitet i prekshëm. Tani çështja është shumë e thjeshtë, do të thënë kush e bën korrupsionin? Unë nuk besoj që korrupsionin, do të thënë e bën opozita, se mirë, ke qeverisin e bën opozita, po. Do të thënë pa pushtet. Dhe këtu është edhe e keqja që, do të thënë, e keqja e madhe është kjo që koncepti që, do të thënë, këta janë të këqij dhe ne jemi të mirët. Do të thënë, e keqja retorika e mazhorancës së Dervishi është që pas këtij korrupsioni të ushtruar është opozita ajo që nuk ka vullnet për ta luftuar korrupsionin me Komisionin Antikorrupsion. Dakor, dakor, por ka një logjik. Do të thënë, okay, supozojmë që opozita nuk do që të luftojë korrupsionin. Shumë pastaj. Dhe pyetja e parë është kush e ka bërë këtë korrupsion? Do të thënë e kanë bërë otomanët, e kanë bërë bizantinët, e kanë bërë romakët, e kanë bërë pelazgët. Do të thënë kush e ka bërë? Keni dyshime që mazhoranca e tretë historisë? Do të thënë kush e ka bërë këtë korrupsion? Do të thënë e tjetra është kjo që çfarë janë mekanizmat që do duhet ta luftojnë këtë korrupsion? Është e para dhe alfa është vullnet politik, nëse ti do ta luftosh. E dyta janë institucionet që ke ndërkohë që funksionojnë. Ke komisione parlamentare, ke departament antikorrupsion, ke pas koordinator antikorrupsion, tashmë ke edhe një ministër për administratën dhe për korrupsionin, pra ke një sër institucionesh që ti ke
si thua që do duhet luftojnë korrupsionin. Dhe retorika si papagall që ne kemi bërë reformën drejtësisë dhe këto gjëra kemi lënë drejtësisë, do të thënë është e gënjeshtërt. Është e gënjeshtërt pikërisht për shkak sepse nuk luftohet korrupsioni nga SPAK. SPAK-u ndëshkon dhe jep ndëshkimin të bazuar mbi ligjin, por nuk e lufton këtë fenomen. Dhe i vetëm jo 20 prokurorë, por 2000 prokurorë të jenë nuk janë ato receta antikorrupsion. Është një histori krejt tjetër, do një lloj, si thua, riformatimi dhe një mendësi krejt tjetër që problemet janë shumë të mëdha dhe nuk mund të shkohet duke, do të thënë, duke krijuar narrativa çdo ditë. Do të thënë sepse do të vinë një ditë që nuk ke se çfarë të bësh më. Do të thënë nga një anë jep Shqipërinë e bukur që zakonisht është aty ku s'ka shkelkëma njeriu, do të thënë pamjet që paraqesin ekipi qeveritar. Dhe në anë tjetër do të kesh probleme gjithnjë më të mëdha. Duke e nis nga një fjalë, do të thënë që këtu nuk është demokracia, por është demografia. Do të thënë kush është e ardhmja pas censusit, si duhen kalibruar politikat, si duhet rikthyer shpresa, si duhet rikthyer shpresa se ky vend bëhet dhe bëhet mbi shinat e ligjit. Do të thënë e kemi thënë në studio, do të thënë do një analizë gjithëpërfshirëse, si ndodhet që janë shkatërruar gjithë pushtetet dhe shpërcuar pushteti i njeriu. Analizë që duke se sot është e pa bësh me kaq bardhëzi sa duke situata. Në qofë se lexon dosjen e metamorfozës ose vendimin e gjykatës së posaçme për metamorfozën, e kupton se ka një gjë që mungon aty. Jo një gjë, por ka një gjë, ka shumë gjëra që mungon. Çfarë mungon te metamorfoza që duket një dosje aq voluminoze dhe e pasur? Aty janë të përshkruar shumë mirë ndërlidhja ose edhe lufta midis shtat bandave kryesore. Ndër këto banda ka pjesëmarrës njerëz të politikës, domthonjë që kanë qenë në politikë, që kanë qenë deputet, njerëz të rëndësishëm të administratës policore, por mungojnë disa, është pamundur të mbijetojë një ose të funksionojë në mënyrë të tillë një grup bandash, pa patur edhe disa elemente të tjerë, të cilët të bëjnë pushtetin e tyre kaq të dukshëm. Domthonjë pushteti i tyre është shumë më tepër sesa pasqyrohet aty në ato faqe të cilat. Çfarë besoni se mungon që u ajepja këtë potencial që rresht i bandash? Mungon lidhja e tyre me pushtetin. Mungon sjellja. Nuk është e para. Duke munguar lidhja e tyre me pushtetin, duke u shmangur kjo lidhje, në fakt synohet që metamorfozat na shfaqet ne vetëm si një grup bandash, si një betejë bandash. Në fakt nuk është kështu, nuk është thjesht betejë bandash. Sepse ato janë shumë të strukturuara. Ato kanë akses. Kanë akses tek policia, kanë akses të administrata publike, kanë akses në tek informacioni edhe sekrete. Kjo është e para. E dyta është ajo që po akcesi i tyre ndoshta është demonstrimi më i mirë që ata nuk veprojnë të vetëm. Mungon elementi fushatë elektorale dhe përgjatë zbardhjes së këtyre metamorfozës ka ndodhur dy palëzidhje. Dhe është pamundur që këto nuk është se i kemi të strukturuar këta banditë, domethënë që kanë një temë që domethënë një kohë flasin për vrasje, një kohë për biznes, një kohë për zgjedhje. Dhe ne di zgjedhjeve. Po sigurisht. Dhe është pamundur që ata të kenë biseduar ose të kenë ndërtuar këtë akses edhe tek qeverisja, edhe tek institucionet publike dhe mos të jenë ndërkohë kontributorë në fushatën elektorale. Domthonë kontributor në përmes presioneve, kontributor përmes parave, kontributor përmes dhënjes së garancive se këtë pjesë të elektoratit do ta menaxhoj unë, do ta jap unë domethënë. Kjo është se këtë nuk e demonstron dosja, megjithatë nuk e demonstron dosja, po dosja duhet ata duhet ta kenë të qartë prokurorë që këto gjëra mungojnë të duken qartë kur e lexon dosjen. Tudineza, ju besoni se këtë lloj qartësie që keni ju në panelet televizive, edhe publiku që dëgjon, ju mungon këtë lloj kristalizimi prokurorëve dhe njerëzve të drejtësisë? Unë nuk e di se çka kanë ndërmend të bëjnë ata me tutje me këtë dosje, por ajo që mund ka krijuar këtë boshllëk është kur unë e kam lexuar dhe unë nuk mund ta kuptoj se si të funksionojnë kaq perfekt këto banda, domethënë kaq rezultate. Domethënë të jenë të suksesshme në krim, të suksesshme në biznes, të suksesshme kudo domethënë, në ekonominë e zeze kështu me radhë, por ndërkohë nuk kemi asnjë lëvizje, asnjë ndëshkim ndaj tyre, asnjë goditje, asnjë barrierë. Çfarë do të thotë se ka diçka që ka diçka e cila i përforcon këto banda, i mbështet ato dhe i bën të duken luxury për gjatë gjithë pra, periudhës. Pra pjesa e puzzle-it të munguar në dosje, ja, por interpretueshme. Pazla, Alba, mos e mund të ndryj pak. Po, zoti ka një fjali. Shkurt, dash. Flitet që këto element që përmendi sa miru, pra, krime zgjedhore,
përfshirje politikës, që janë mendimet e personazhe, janë pjesë e hetimeve të tjera, një dosje tjetër, që mund të godasë në nivel shumë lart. Do thotë post-metamorfoz? Është loti tjetër. Loti tjetër, më sepse ne kemi parë si kanë funksionuar dosjet e inceratorëve, që është ndarësh në nën seksione, nën seksione. Dhe flitet që ka dhe një seksion të tillë me nivele të larta të politikës, që e kanë ndarë pjesën kriminale me pjesën e politikës. Dhe ndaj një interpretim tjetër është që kemi edhe krimin e komisionit të famshëm, që mund të quhet komisioni anti-SPAK, pra të veprimet të politikës, sepse po parandjen që ndoshta grupi prokurorë... Në produktin e metamorfozës? Sepse ta e din se cilët janë personazhet dhe çfarë kanë bërë me ta dhe ku kanë folur me ta. Edhe këta e din çfarë kanë bërë? Pikërisht. Edhe po bëj një presion njëra tjetrës, pra po ngrej një komision për të trusnuar ose për të... Do të shkojmë edhe te komisioni për pak më pas, pra ndaj duket një ekuacion i munguar. Sot e sulëm? Pikërisht, unë do vazhdoja atë ku e la e radi për punë e komisionit, ndoshta shqetësimi më i madh i imi, tani sot është problemi i ti komisioni, edhe unë e kam shprehur edhe me votë, se të paktën vetëm unë me zotin Shehaj kemi votuar kundër. Në fakt vetëm ju votuat kundër, se pjesa tjetër abstenoi. Edhe zoti Shehaj, dy kemi qenë. Ty ke rezolutën, ngritë rezolutës. Unë e kam informacion shumë të sakt. Që? Dhe dhe Luani tha që kanë votuar kundër Baçin. Tani dy veta kemi qenë tash tani parë. Pastaj ne sot kemi shtatë. Statistikisht në bilancë të tjerat janë abstenim dhe jo votë. Po të them më në parë unë dhe Groshej, asnjë tjetër. Nuk kam Groshej që do të shtosh kolegët apo. Tani Alba. Ai që shpjegon gjithë kolegët që po flasin këtu, më bë po përdorte me kolegët se kemi nga kryetari i bashkisë tash edhe më duhet gjë koleg i deri në Velia. Ka trashëguar të sindrom, por pa keni gabim se nuk kemi koleg. Po pra. Pikërisht. Tani këto e kanë kuptuar që un përdorë një term sot në parlament dhe që ka informacion për se shumë sigurt. Ne jemi deputet besoj. Klani Malope. Më falni ndjes për atë që po përdorte ju, por sepse kshu e përdorin rëndom ato në për tavolina. Kush e përdor zonë Sule? Majorancës për majorancës. Dhe kush është klani Malokëve? Klani Malokëve janë ato prokurorët e SPAK-ut, Altin Domani, Adnan Gjoli, edhe të tjerë që to nuk i kanë futur dot thes. Se ky është problemi i madh që kanë sot, që të kuptoni jo. Edhe un përsëri ça them, më përgjithësi për ato që flas. Edhe gjithë strategjia këtyre është që këto duan të dekriminalizojnë veprën penale të 248 shpërdorimin e detyrës. Që do të bëhet përmes këtij komisioni? Pra, ja pra, themi vetë komisioni. Se ky komisioni, të cilat ato po ngren tani, nuk janë mbanë të prekin as ligjen për SPAK-un, as për GKO-n, sepse do ndryshimet kushtetuese po që ndërkombëtarët presionin madh, por kanë një... Do lehtësojnë punën e SPAK-ut. Punën e SPAK-ut, thonë tani, shpërdorim detyrës. Zotë Sula, ky diskutim meriton shumë tepër minuta. Shkojmë në pak publicitet dhe rikthehemi te komisioni. Thoni një komision antikorrupsion që do të luftojë klanin e Malokëve në SPAK. Pak sekonda publicitet dhe rikthehemi në debat.
Rikthehemi transmetimit të drejtë për drejtë të debatit në pjesën e dytë për mbrëmjen e sontme dhe un po rikthej komunikimin me njërë të zotit Sula dhe të argumente që i lëmë përgjysëm. Dhe në fakt për korrektezën e saksisë dhe për publikun, po citoj edhe njërë votat tuaja kundër për këtë komision, ka qenë e juaja dhe zotit Shehaj, ndërkohë kanë abstenuar nga opozita pjesa tjetër e pjesëmarrësve në votim, ku rreshtohet zoti Bujar Leskaj, zoti Uart Bylykbashi, Lindita Metaliaj, Tritan Shehu dhe Dashamir Shehu. Zonja Liçari, tani, ngritjet i komisioni ka një prapavi dhe një synim të errët. Tentativë është, se sa do të realizohet të nuk e di. Kjo është, ju garantoj që është një luftë që do jetë midis ndërkombëtareve dhe SPAK-ut dhe GKO-s dhe politikës. Këtë jam mjaft i sigurt. Sepse, po bëj avokatin e djallit, to i ka ndonjë një afat 10 mujor. Dhe që do ndodhi? 11. 10 mujor. Tani, do ndodhi ajo që një muaj përpara zgjedhjeve, të dalin lista apo dy zgjedhje, të shpallen listat e dhe, do duhet, do votosh, je si e listë gjëra. Po arritën e këtë tentativë që kam për shpërdorimin e detyrës që po them. Tani, e fillojmë gjën. Komisioni të cilët to thon për përgatitjen e të gjithë materialeve të licitacionit për afrimin me Bashkimin Evropian që duhet për 2013-30. Që thot pa prekur kushtetutën dhe ligjin. Të lutem. Kemi një ministri drejtësie. Kemi një institucion kodifikimi. Kemi specialistë ministri drejtësisë. Kemi në parlament në çdo ministri që vi propozimet ligjore gjithçka që nuk ato nuk kemi ne më të mëshëm se ato në një kohë që ky komision këtu po tishtë kishte vlerën në të dojë për efekt të ekspertizës ligjore, mund ishin gjithë jurist, madje jurist, të mirë, me përvojë, me background shumë të fortë, profesional, me gjithë ju keni edhe Ministri Antikorupcion. Bravo, ja. Ne kemi nga Ministria Drejtësisë, kemi një manual për hartimin e gjithë projekt ligjeve, për 366 faqeve. Dhe në fund atij manuali kemi një shtojcë ku thuat, kjo shtojca tregon gjithë rrugët, mekanizmin që çdo projekt ligj i cili përgatitet për të kaluar në parlamentin e Shqipërisë, të parashikohet dhe lufta ndaj korrupsionit. E ke ty, ma ke ty, se kam me vetë ndoshta këtu, por e ke gjithë përcaktuar. Tani, kthehemi në komisionet. Çfarë çahirje bëjnë to? To thonë, ne kemi 8 komisione parlamentare të përhershme në Kuvendin e Shqipërisë. Këto kanë përfshirë 5 komisione, se tani ti qoftë ti pretendon që do duhet që të gjithë të japin kontributin për parafrimin e licitacionit me po pse mo që ka më pak e rëndësishme komisioni për sigurinë kombëtare? Po që ka më rëndësishme i mjetet e informimit? Që ka më pak e rëndësishme komisioni për shëndetësinë? Që ka më pak e rëndësishme komisioni i jashtëm? Pse janë përjashtuar? Me çfarë qëllimi? Po për qëllimin për të bërë vend në mënyrë ekstra personave, siç është rasti i zotit Gjava, që nuk përfshihet dot. Është çështje manipulimi pra. Fshehje. Pse zoti Gjafa i është votuar sot me 73 vota pro në kryet komisionit antikorrupsion? Dakor, po është votuar nga ato, po unë po të shpjegoj këtë tani, që po ta them edhe një herë tjetër. Tani këto komisionet i kanë bërë 11 anëtar dhe 5 komisionet përheshin nga përfshirë, 3 nuk kanë përfshirë dhe kanë futur ekstra. Dhe thash, po të kishin qëllimin e mirë, dakor. Zoti Gjafaj që e ka një jurist i mirë. Okej. Okay. Quhet mendja e ligjore e juristëve të Partisë Socialiste. Po, Uart Bylykbashi, po Gazbet Bardhi, po unë, po Damian Gjiknuri, po themi emra juristesh, që të cilë ka përduar licitacione, ka përduar kodin zjedhore, shumë gjerë. Që janë të këti profili? Pra, tani, me gjithë respektin që kam për shumë kolegë aty, përfshirë dhe zonjën Qupi që kemi në kryetarë komisioni, që është juriste, edhe zonjën Bushka Pikri, që dhe është kryetarë komisioni, që me drejt do t'jenë, tani, nuk kam gjë me të tjerët, po respekt për Futra Aska, po nuk ka lidhje Futra Aska për të hartuar licitacionin, sepse nuk ka licitacion, nuk ka jetën e zanate, ajo është shkrimtare e mirë, poeta e mirë, grua nderuar, politikane e mirë, që në cilën vlesoj, po jo këtu. Pra, këtu është kjo. Tani, a di pse po ngrihet komision? Pra, ky komision po ngrihet, edhe unë do ta votoja komisionin, po të ishte, po mos kishte hile, por nëse ato do të distancoheshin majoranca totalisht, që ja? Nuk prekej SPAK-u GTO-ja. Nuk prekshin kompetencat lëndore të tyre, që është rasti, po themi, shpërdorimit të tyres, në një kohë që sot SPAK-u, personat që ka
të ngritur në akuzë dhe që janë në hetim dhe që janë në gjykim, shumica janë me veprë penale të shpërdorimit të detyrës me 248 me atë veprime dhe mas veprime që ka sjell pasojë të rënda. Ju keni për garanci, po pika 3 e projekt vendimit për këtë rezolutë dhe më pas për këtë komision antikorrupsion thotë pa kthyeshmërinë e reformës së drejtësisë. Garanci të shprekur kushtetutë. Të lutem, pa kthyeshmërinë ne nuk do prekim thonë nga zotërit ligjin për GKO-n, ligjin për SPAK-un. Po dhe të prekim kodin penal, që nuk ka të bëj me SPAK-un, nuk ka të bëj me sistemin, nuk ka të bëj me reformë kodin penal. Do ta them unë, do ta them. Pse? Zyra e BE-s në Tiranë përpara, do të thotë një muaj, ka prur opinione shqetësuese, sepse në Ministrinë e Drejtësisë u ngrit një komision, është për projekti, një projekt, për punuar, të lutem, për përmirësuar dhe për ndryshuar kodin penal. Dhe a e dini çfarë ka ndodhur në projekt? Ka ndodhur që shpërdorimi i detyrës është hequr pjesa e mosveprimit, pasojë që sjell madh mosveprimit dhe sigurisht politika e kësaj majorance e pakënaqur me kaq se ka arritur ky komision, nuk e kanë pranuar këtë lloj gjëje. Dhe zyra e BE-s është kritike dhe ka raport, opinione për të ndërhyrje që duhet. Dhe pikërisht pra ka nisur kjo, ka indicie, ka dyshime të forta dhe të cilët motivuara dhe që do vinë këtu. Do të dekriminalizojnë shpërdorimin e detyrës siç është rasti i Italisë, që kjo tipike. Tani thua ti. Okej, ka ardhur momenti ne do ta heqim shpërdorimin e detyrës. Do ta heqim sepse u luftua korrupsioni. Ul korrupsioni. Nuk ka zyrtar korruptuar. Në një moment si ky a mund të hiqet shpërdorimi? Pikërisht pra, po them, po ti ja bëra. Sulla, po mos prezenca juaj në këtë komision, mos është një risk i shtuar për dalje jashtë kontrollit të situatës, a do duhet të jesh aty si monitorues dhe garant? Bravo. Tani, kush është qendrimi im? Unë me vërtet kam votuar kundra e ka vota ime është politike, bashkë me zotin Sheha që kemi qenë dy të parët, por për mua opozita do duhet jetë. Ka dy rrugë opozita. Edhe do të ketë dy qëllime. Parsore që kur të vjen atje, o do të shkoj që të mos bëj pakt me majorancën, ta pengoj majorancën, ti bëj di majorancën, ta bllokoj majorancën nisme ligjore, sepse çdo ndryshim i kodit penal kërkon një shumicë cilësuar në parlament. Ju kontrolloni edhe pa shkuar në komision, nuk është nevojë të kontrolloni në proces votimi. Një minutë. Jo, a di pse? Sepse po sepse ka gjë. Sot i thula po formal do të komisioni. Të lutem, nuk është formal të komisioni. Ati do të duhen vota në fund fare që do të blej vota. Komisioni nuk është formal. Pse s'është formal? Historia ka treguar që votat janë të bëshme. Të lutem, sepse kanë marrë vendin. Edhe ajo po para komisionit pra. Kjo është fakti që të kesh ekspert. Mund të jetë të shohim të dërgoptarë tani, ëh, se un në sajtë të cilës dërgoptarëve të shikojmë opinionin e tyre sepse ti ke Uralis, ti Uralis ka bën pikërisht pra. Opinioni im do të ishte ky, mirë që nëse un kam pasërti morale që të shkoj atje, do ta pengoj ti edhe delegitimon, edhe kritikon dhe merr informacion me prezencë dhe bën publike se ato mos e bëj fshërozi dhe ti mos ditë mos ketë informacion mediat, mos ketë informacion qytetar shqiptar. Por ama nëse ne shkojmë dhe bëmi pal, më fali, me gjyzëri po e them, dhe në fund pasaj që themi që si shnodhi fatkesisht edhe unë që rash presë. Pas jetën e gjatë. Që më pas një pabesim. Pas jetën e gjatë, po që rash Gratsk dhe që votova. Nuk ka rësi nivellet. Nuk mund të justifikoni më me Gratska. Unë jam, unë këshu jam ati, unë jam të isem gjëra të shusë që ndjerë. Kur gaboj në përnoj, nuk jam nga do njërë që shtirem, këtë mirë keqë, që e tra që parë për nga votu dhe më sofë, jam i pasër. E shmangë një kurthin dhe keni garanci. Kë? E shmangë një kurthin duke qenë prezent në komision. Për mua, pra duke dhe legjitimuar punën ose duke kontrolluar atë. Ka kohë, shohim edhe qasjen e majorancës, sepse thashë edhe këto pika që ngrejta unë, korrigjimin për sa i përket antarëve të komisionit. Nuk është normal ky komision, ëh, ta thash për figurën, për një eksperiencë të shumë gjatë. Komisionet janë marrë pa pyetje njerëj ato, kanë shënuar vetë, domun. Ka pyetur njëri në grupin parlamentar të PD-s, ka vendosur gjatë grupit parlamentar të PD-s, ata nuk kanë, ose mi, nuk kanë pyetur, pa ka vendosur si. Po si mund të ka vendosur, të lutem, ka vendosur çështje parimore që në kryetar dhe në kryetar të komisionit, pesë komisioneve. Kaq, kurse emra të tjerë që është Eksa Shfatmi Xhafaj, kurse emri jo nuk e kanë vënë. Që të jemi qartë, ne kemi 4 tani, do të kishë edhe një 5 dhe një tjetëri. Pra unë po them këtë, që këto nuk kanë bërë me emra në këtë forme, i kanë vënë si pas pozicioneve, kryetarë dhe në kryetarë të komisionet dhe të përheshën parlamentare, se po të kishë qëllimin e mirë të vishë të 8, po të kishë qëllimin e mirë të thash do të kishë specialist dhe jurist shumë mirë të kualifikuar me integritet të fort, profesional, nuk e bënë. Ose mund të zgjidhësh partitë që thua ti gjithë saktonin, nuk e bën. Ju e shpjegoni shumë mirë këtë nga ana procedurale dhe nga synimet konkrete të ndryshimeve të disa ndryshimeve ligjore. Po a nuk shihni substancë në këtë komision një farë substancë politike
e përdorur për qëllime propagandistike nga ama politikë. Për rimarrjen e kauzës antikorrupsione, cila është kauza e opozitës. Po pa diskutim se duke dëshuar vetëm kaq. Do të pse mendon që do të jetë komisioni? Sepse ja do ta them, si do të jemi ne? Edi Rama në 2025 nuk do ta bëj, për shemb, po mos ta bëj, do thotë O desha thotë. Pavarësisht që re, nuk ka moral se ti ke 11 vjet se ke luftuar korrupsionin, nuk kujtohet tash. Por prap ja që e han. Ai është ajo kjo është një pjesë e korrupsionit. Por që nuk keni vullnet për të. Sami, Sami, nëse unë jam kundra ikjes bojkotimit. Bojkotin e ka shkatërruar me si opozit. Që thash për 2019 për 2018, nuk jam arma. Unë jam që me gjak bëhem, dërmohem aty, luftoj, si një neshe boksi, si një neshe futbolli. Pra në fund të jetës shikoj që luftova. Politike, por jeni për prezencën tuaj fizike. Jo të rrim aty. Ik shmangu, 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 shmangu. Ja, unë ka bilje, nuk e për të shmangur, unë ka bilje që të marim pjesë, sepse, po të shikosh, dhe qasin opozitës, realisht, nuk ka se ka votuar kundra, ka bërë një shmanga, ka abstenuar, dhe politike. Por vëllun 2-3 gjëra tjera, dhe që li, për të kuptu dhe qëllimi i majorancës që është dashakeqës, do duhet që të marim pjesë. Ideja parë që ti krijohet, sapo dëgjon rezolutën, sapo kam dëgjuar rezolutën, ishte kjo domon të ata pranojnë, qeveria pranon se nuk është luftuar korrupsioni, ka korrupsion. Se ka një korrupsion shumë të madh dhe që është nevoja për një reformë të thellë administrative, shtetërore, reformë ligjore gjithandaj domethënë. Që në këtë moment, i thua, ok, ti pranon se nuk ke ndërtuar dot shtet, se kur thua që korrupsioni është urtë kryq, do të thotë se nuk funksionojnë struktura shtetërore. Dhe në momentin kur nuk funksionojnë struktura shtetërore, nuk është për të luftuar korrupsionin spaku. E tha dhe Lutfiu, domethënë është ai është stacioni i fundit i betejës antikorrupsion. Ka 10 stacione të tjera të cilat janë brenda administratës publike. Fatkeqësisht e ka ngelur. Po, këto stacione brenda administratës publike. Ta shkatrojmë ata atë që kemi vetëm. Këto të gjitha kanë për detyrë ta pamundsojnë korrupsionin në. Zotë Neza, do të ishte legitimiteti një komisioni i cili lufton korrupsionin që mendon se provon vetë. Njerëz duhet nuk duhet të prodhojnë, nuk duhet të bashkohen, ai duhet të dërojë në një vend, të bashkohen, bashkë dhe të themi se do të bëjmë po të mundojmë të mos lirojmë mos vjellim më, do të ftojmë ai duhet të mundshëm. Zotë Neza, domethënë ne kemi qartë se ka ajdut, ka dërojë. Pa ju kujtoni tani bashkohen ajdut dhe dërojë, mos rini bashkë sepse rojet nuk duhet të ruajnë punën. Ne po i themi që mos e lëjnë diellin më. Nëse ka ndonjë moment ku majoranca mund t'i kthejë moralin këtij komisioni, sepse nuk ju nuk mund të merrni pjesë në një komision pa moralshëm, kaq pa moralshëm. S'është komisioni pa moralshëm. Por nëse majoranca i kthen moralin këtij komisioni, ka një mundësi për t'i kthyer. Të tërhiqës nga iniciativat të cilat ju vet i keni konsideruar korruptive që nga viti 2016 pakten e deri sot. Iniciativat të cilat kanë bëjnë me disa ligje me porosi. Pa diskutim. Kanë bëjnë me gratbitjen e pronës publike me klientët e pushtetit, siç është agjencia e investimeve. Okej, ai të thotë gjithë shikojnë. Do të bëhet të re që ku këtu janë faktet kryer. Ai të thotë gjithë shikojnë. Po a duan të kthejnë moralin? A duan ta bëjnë? Ai të thotë gjithë shikojnë. Me pjesë sot i marrin të shitin. Gjatë ditëve që u diskutova me komisionin. Ai thotë kontribuo për të luftuar. Gjatë ditëve që u diskutova me komisionin ka duan një listë tjetër për të cilit prova sami. Shoj bënë sami, shoj bënë 2019 sami. Hajde ikim se shrit me ato se jemi fasad, jemi kështu. Po s'është përfunduar sami. Jo sami, jo. Jo po s'është. Un jam për atë, dërmohu. Qa për qido ty? Gja që të agos aty, lufto aty. A i thot, unë këm bërë komision, a i do të një bashko me bashkë. Në këto bashkosti. Për një bashko me te më jo, unë vetë atë të ndaloj atje. Të ndaloj me vetë të ndaloj. Të ndaloj me ndaloj, sepse kam fuqinë e kartonin, kam fuqinë e fjales, kam fuqinë e votës komision. Po kur të ndaloj ty, kur të ndaloj ty, komisioni nuk është parlamenti. Si nuk po themi lakoni nga parlamenti. Po ta birja i, që të ndaloj politik, që ti vetë që politik, Edhe ne mos e bëjmë. Nuk është ilegal më. Shkon kjo. Zotë Neza. Shkon kjo. Është ilegal. Është ligjvënës zotë Sule atë. Nuk shkon pra. Është ligjvënës. Sepse ti thua. Po ti thua. Ju po i doni atë vjedhje. Po ti jeni mundsinë atë. Ju jeni me çeni. Ju jeni politikë ai, të flasë si do shefi atit, si ti merr ato të ligjet ai bam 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 bam. Ti thua se ti ke të shohë. Ligjet të gjitha ligjet antikorrupsioni janë ligjet që kanë bërë të censuruar. Zotë ka një ligj shumë të censuruar. Ne po themi këtu që është marrë vendimin. Një lloj të drejtën argument zotë Sule thotë që politikisht e kundërshton dhe simbolikisht e voton kundër, por ama duhet të jetë qeniroje praktikisht në të quhet vjedhje dhe pjesëmarrje sepse ligjvënës. Si nuk funksionon? A ka karrigën e tij për ligjvënësi aty? Jo, sepse po rekomandoni bojkotin e radhës. Ku ka rrimë atë? Jo me kopë. Bojkot komisioni. Ky komision është ngritur për të vënë fresh pak. Po, alternativa se mund të ndalojmë. Dhe ky vendim është marr. Pra, këta do të mbajnë 10 muaj këtë gjë. Jo, thash tentativ.
Do që është luftë midis ndërkombëtareve dhe në opozitës dhe atyre. Komisioni për nga sunimet, për vjetë muaj e ka të pamundur të ore ai, ore Ramos, ato mund të shmenden që do të lutëm, lutëm. Ato mund të shmenden, mund të bëjnë 24 vota, që ai ta shkris pakur nesë, të thalë e domani. Ne kemi ngritë pakur në ligjë vendë, se jemi në rubrikë parlamentare, ne shkrim për 24 orë. Problemi. Ne du të pengojmë. Opozita nuk e ka kredo nëse mera ose jo pjesë një komision fasadë. Opozita dhe nga pikë të garanci, a do i shtrengoj do të radhët që Rama mos bëjnë në 4 vota? Po shko pra ti e tjeti. Po jo pra. Ja, ja, shko ti testohi për pak, shko si jelim. Mosë bëjnë fasad e zotë Rama, kjo është problemi, jo. Ju krijoni atë gjë që ju jeni shumë të dakord dhe bëhet fjalë për opozitën këtu ka bujgjimon. Ju po i thoni opozitës që të bëhet spektatore pasive në këtë rast? Jo. Ta bojkotoj, ta denoncoj dhe të krijoj jashtë. Dhe mos keni informacion. Dhe të krijoj komplet. Mos keni uri. S'ka informacion. Ku ta marrësh me sot? Kjo është fasadë. Ne kemi informacion për projekt ligje që gjeni për ligje. Ne projekt ligje me ti sugjeron ekspert. Ka ndonjë gjë materiale. Ka ndonjë gjë për ti nuk jep pjesë marrësi në komision. Ti skif. Po, pastaj ne di se bie dogjë. Ky është çoni ujin te majoranca dhe është gabim më i madh. Dhe u mund vje keq. Kjo opozita, opozita shpesh herë nuk përdor mendjen, gjithmonë ka përdor muskujt. Edhe ne para jemi ti gjeni ku jemi. Po në fakt po duket sikur po përdor ju muskujt. Jo. Do të përballem sa detyrë. Është fasadë më dashur. Mos i fushë bosh sa të mos lën kushë bosh të marrin ndeshje 3-0. Më fal, do vesh. Mos e lën ndeshin bë atë kushë bosh. 10 muaj do debatosh, do mbathësh vëmendjen komplet nga çështjet e tjera. Jo, nuk e jo. Ai fund fare ka votat ta voton, ç'do bësh? Nuk ka votat ai. Nuk ka votat. Ti jep rezultatin në tavolinë. Të rinë në shtëpi ndërkohë që bën komisionin. Është humbje kohë, është kohë totalisht. Të qenit të parlament e di më mirë së të gjithë, nuk është vetëm qëndrim ndaj administratës ose ndaj procedurave. Nuk është qëndrim ndaj procedurës. Qëndrim në parlament është edhe qëndrim politik. Miko im, do të jam një argument. Do të jam një argument. Dhe në qofë se ne ndajmë këtë gjë, sa do pak, e gjukojmë nga këndrështimi politik, ju nuk duhet të apagoni në mënyrë absolutë. Do të jap argumenti, putem. Për 10 muaj, pretendimet e këtij komisioni janë të bëj punën që mund të bëjë një parlament për 3-4 vjet. Argumenti që do arrëzoj me një pak të profesor juriste, do të si avokat. Zotëri, çfarë fitoi opozita 6 muaj bojkot? Po s'po njëri bojkotoi parlamentin. Janë pasi u bojkotojnë në koalicion, kom bojkotojnë parlamentin. Morën dy komisione. Jo, është një gjë. Ne na ndryshuan ligjin për komisionet timore që është turpshme mjeti i vetë që ka pakica parlamentare, jo opozita, po pakica parlamentare për hetimin në veçantitë qeverisë dhe të ekzekutivit në tërësi dhe do shkatërrua një legjislativë. Një ligj komisionet timore shumë mirë, me zor 30 vjet të konsolidohet me vendimin e gjykatës qytetit, me vendimin e gjykatës qytetit 2004, me vendimin e gjykatës qytetit 2007, me vendimin e gjykatës qytetit 2014, me një periudhë 20 vjeçare dhe ne tani përfunduam aty ku përfunduam me dy komisione. Unë dhe kolegët e mi, unë isha për të vazhduar me grevën me bojkot, me ngujim. A ja di çfarë thar aty? 3-4 veta na lojë Ilir Rama të vdesim. A kupton çfarë frikë kanë këto njerëz? Jo mërzot njerëz, nuk kjo shkjo. Atëre me këta kolegë, me këta opozitë të hash dhe miku im. Dhe du të hash opozitë. Dashim me lufto. Me këta kolegë atë do e mbash komisionin. Për të mos thënë vetmi. Aha. Nuk mbaj me këta kolegë që na përshkrove. Nuk e mban dat komisionin, pastaj është fasadë. Nuk ka gabim. Po jo, ka shumë gabim. Po ju rekomandoni dorëzimin, po ju pyet. Jo, ta thoni, ka gabim. Është fasadë, është fasadë. Jo, më ka gabim. Dorëzimi është një provë politike, provë politike e denoncon, e diskriminon atë që tentativën e tij. Po çolija e opozitës aty do shbej si legjitimim. Do thotë ai erdhi opozita diskuton. Ma le muti kjo. Mirë ato ma. Ma le muti kjo. Ma le muti. Si opozitar, ma le muti. Nuk bëhet. Ti e di çdo ndonjë komisioni, do thresi aty ndomani. Do të thresi X-in, institucionet gjithë në dithresi, në dithresi, ajë komision. Fatmir Gjafa dhe jetë dyqani, ku do shqitët dhe do blehet në kuptimin e gjës, po përdor term, s'po më vjen momentani. Objektivat në përmendim ishin të paqartë, kuj do të përdojnë në mërin? Alba Alishani, ajë komision, kompetenca për të zoni, objekti komisioni, ka të drejtit të thresi çdo titullar institucioni, pik. Po ju them, që Altin Domani e ka deklaruar, më mos jetë e vërtetë, edhe të ndërkombëtarët, që në qoftë se unë do të shkoj për para të komisioni, atëherë autoriteti atë institucioni ka rëmë. Kush do të vetë, të veshti ke majoranta, tek persona kujdo të qofshin, më falë, kur erë dhe kur bëni raportim komisionit ligjive, persona të cilët janë
me konflikt interesi se janë spakt, apo pahurit e tyre janë spakt, dhe vini kërkon llogari ti. A e kupton ku jemi ne? Opozita ka fjalën, ka denoncimin, ka debatin, ka të informojë qytetarët, jo të flim gjumë, edhe të rrinë të gjithë, shofi televizorin që do thot lajmet alba, si që ka shkuar komisioni i reformës atje. Pra, zëtë Sule, për ju, zëtë Domani ka filluar të ndjek të riske dhe ka shfaqur si shqetësime dhe të ndërkombëtare. E tha, zëtë Domani, në komision të ligjeve. Në komision të ligjeve, tha, lutem, po ju përpishin dhe për një komunikime të ndërkombëtarët. Ne tha, na lini kështu si qemi. Nuk kemi nevojë për asnjë përmirësim kuadri ligjor. Kemi pavarësi, na keni dhënë këtë pavarësi. Jeni ju që na keni dhënë këtë pavarësi me 140 vota, jeni ju që mund ta shkrini nesër tha. Edhe unë thjesht do jeni prokuror, aty ku do të vete. Shumë i qartë, shumë i saktë. Sot Dervishë më thoni iden tuaj, si do duhet komportoj opozita përballë këtij komisioni që mendohet se mbart edhe rrisqe ndoshta dhe skenare sekondare për te atyre që janë të shkruara dhe deklaruara. Tani je para një fakti të kryer domun që komisioni është ngritur. Opozita mund ta kthejë në avantazhin e vet. Do të thënë sepse komisioni është për të luftuar korrupsionin. Edhe korrupsionin e majorancës, nuk besoj që do luftoj korrupsionin e opozitës. Por zoti Sula përmendi një manual për hartimin e legjislacionit. Është një manual i detajuar 362 faqe, jashtë jashtë. Një projekt i Euralis, Euralis me Ministrinë e Drejtësisë, edhe BE-s. Euralis po projekti BE-s. Dhe aty janë të gjithë filtrat antikorrupsion. Dhe është detyrë e ekzekutivit dhe jo komisionit posaçëm parlamentar për luftë korrupsionin. Pra korrupsioni më i madh në Shqipëri nuk bëhet nga alishverishët dhe rrushfetët, por bëhet me ligje, me kapje ligjeve. Dhe një nga detyrat do të ishte të pyetë, domethënë, sa ligje dhe projekt vendime e kanë kalu testin e këtij manuali që është botuar një katër herë deri tani, në fundit para 2 vitesh. Pra kjo është një aspekt që mund të kthehet në avantazh. Do të thënë që ky është një korrupsion prodhim made in Rama 1, Rama 2, Rama 3. Për këtë korrupsion po flasim. E dyta mund të kthehet në avantazh nëse artikulon vjet e kuqe. Do të thënë cilat janë vjet e kuqe për opozitën. Do të thënë pavarësisht që jam dakord me qytetarët realin që këto gjëra janë si thua, kanë dalë dokumentet, do të thënë praktikisht duket si një kërkesë për të notarizuar një vullnet. Por mendoj që elementi kryesor që duhet i di qartë publiku, ndoshta ligjvendësit janë, është që gjithë kjo gjë 10 mujë bëhet për një presion ndaj spakut para zgjedhjeve. Sikur u bë presion me ofolën e famshme që u bë banditëve. Ku shkoi historia me syzet e me operacione forca e ligjit. Dhe ishte thjesht për të bërë një presion dhe i arriti rezultatit. Dhe rezultati që kërkohet deri më tani është kjo. Përmend ajo loti i tretë ose loti i radhës. Do të thonë mos na prek sepse ne tash po i sulim me juve. Edhe mendoj që është një lojë force se deri ku do të shkojë kjo lojë historie. Është luks për Shqipërinë që të ketë një institucion SPAK BKH, në të pavarët të hetoj shumicën. Figurat e larta. Sigurisht që ka nevojë për mund të ketë nevojë, se është 8 vite reforma, mund të ketë nevojë për amendime, mund të ketë teprime, mund të ketë gjëra, po thelbi, domethënë thelbi duhet ruajtur. Unë mendoj që opozita mund ta ruaj me vit kuqe, mund ta ruaj edhe me destabilitet parlamentar. Domethënë siç ka bërë luftën nëpër komisione edhe ka pamundsu marrjen e një pune normale. Sërish mund ta bëj një gjë të tillë. Ka nevojë domethënë për qetësi dhe ka nevojë për të shpjeguar opinionit publik vendas dhe ndërkombëtar që opozita nuk është e humbur në këtë lloj gjëje. Domethënë kur ti pranon që po ngre një komision për të luftuar korrupsionin, në praktikisht ti ke pranuar që ke dështuar në qeverisje. Domethënë është fakt që korrupsioni nuk ka ardhur duke u luftuar, por ka ardhur duke u rritur. Domethënë nuk është thjesht vetëm renditjet nëpër apo sondazhet e ndryshme, apo indekset e ndryshme. Po, edhe ngritja e këtij komisioni vet. Është një realitet, tashmë vetë pranojnë që kemi probleme korrupsionin. Do kemi probleme korrupsionin, kemi probleme vetveten. Po. Ka një gjë që ka një absurd brenda vetëm se ti thua që ti okay, ti e pranon që ke dështuar me luftën ndaj korrupsionit dhe me ndërtimin e mekanizmave apo me rujtjen e mekanizmave që luftojnë korrupsionin, dhe tani hajde
me iniciativën tënde për të luftuar korrupsionin, bashkohemi bashkë të luftojmë korrupsionin. Nuk është ide për korrupsionin. Nuk është ide për të kryesisht është për këtë punë, nuk është për, do të them, ideja për shikimin e dëgjuar. Të rishikoj, të rishikoj nëse 2 minuta ishte brenda këtij komisioni. Do të them, pardon, opozita mund të thotë, do të them që nuk ka qenë problemi kuadrit ligjor gjithë historia, është problemi vullnetit politik dhe shkatrimit jetës institucionale dhe shkatrimit të opozitës, po duash. Nuk ka qenë ky qëllimi, sepse e tha kreu i Spaku, tha ne nuk na vin denoncime nga 40% ro. Administrata, nga strukturat për 2023, nga strukturat, qoftë nga strukturat institucionale të pavarura. Ka një ligj për sinjalizuesit. Keq për denoncime. Është një ligj për sinjalizuesit, është shumë interesant si ligj, domethënë. Kështu. Ka çdo vit maksimumi sinjalizime mund të shkojnë deri në 9 ose në 10 sinjalizime në vit. Nga gjithë administrata e cila ka 180.000 punonjës. Në mendoj një vend me kaq shumë korupcion. Prodhohet vetëm kaq nga sinjalizuesit. Edhe për shtetin e pjesë domanit, nuk ka ambient. Edhe një që sinjalizoi nga drejtoria për gjithë shtetimet u pushon nga puna. Domethënë nuk është krijuar një ambient për nga qeveria për të funksionuar këto lloj mekanizmash, sepse mekanizmat i kanë gjithë. I ka çdo lloj institucioni, duke filluar nga auditi i pranshëm, nga auditi i ashtëdita nuk mund të ndihmë ndihmën e tjera, domethënë të strukturat e opozita vetëm pengi përdorimin të kësaj retorike? Opozita mund të rri, sepse retorika ka përdorur tonë denoncuese i ka pasur. Opozita nuk ka qëndruar pen, asnjëherë i vetëm ju ai ka ikur, ka pasur marrën aktive. Ai ka ikur në parlament për çdo përgjegjësisë për mbushjes para pak ditësh, gjatë kohës që po ishte kjo retorika e komisionit, parlamenti kaloi një ligj përmes të cilit i jep pronat publike biznesmenëve të ndryshëm për të ndërtuar këto prona pa garë. Pa asgjë fare, vetëm thjesht një klientel tjetër, shtesë ose klientët që ishin për të marrë sërish pronat publike. Ndërkohë që pronat publike së pari jepen me garë, do së dyti, nëse është puna për të kompensuar, mund të kompensosh ish pronarët, mund të kompensosh ish të përsekutuarit, të cilët kanë vite e vite, të cilët nuk e marrin paratë tyre. Janë në pritje për paratë pronat e tyre. Dhe Sule, çfarë do të thotë ky ligj? Është ligj për porosi, është ligj tipik i cili promovon korrupsionin përmes ligjit. Do të një gjë e cila pa këtë ligj do quhet vjedhje, bëhet ligji dhe nuk quhet më vjedhje, por quhet diçka e ligjshme. Legjitimohet vjedhje. Sot e sulmë kujt i ka ikur opozita? Alba. Mjafton ti rikthehemi përsëri kohës më parshme. Çdo vendim, çdo qëndrim politik apo veprim politik, një forcë politike aq më tepër i opozitës, do duhet të ketë parasysh rrethanat, faktorët. Ky vendit çfarë pasojë do të cieli? Ditore, javore, mujore, apo vjetore, apo me dekadë? Pikërisht shumë po them, ai vendim, çmenduri kolektive quhet, eksitim kolektiv i opozitës, i parlamentit, i Lyzibashës, e tjerëve, na bëri atë që ne kemi këtu nga 2019 që e vuajm dhe që kam thënë as i puna një dënimi me 10 vjet burg pa drejtë lirimi para kohë me kusht. Dhe ky është problemi që ka opozita sot. Që nuk doni të bëheni recidivist në gabimet të kësaj natyre. Absolutisht. Ne bojkoti na ka dëmtuar, nuk kemi fituar asnjëherë. Edhe së fundi bojkoti ne s'bëm asgjë, nuk fituam, humbëm, pse i po them. Se u bë një marrëveshje, ajo marrëveshje që për mua nuk ishte normale, paprasisht për dy komisione. Fitoi një legitimitet, po, rithemelimi, patja u njoftë nga Gazet Bardhi, u njoftë dhe ne gjithë. Dy komisione si që praktikisht nuk i morët. Jo, i morën dy komisione, po janë komisione pa vlerë. Sepse patju kryetari komisionit edhe opozita kërkoi që të ishte një seancë dëgjimore që të merrte vesh publiku ku e fshi emri i Radit, ku shëndërhyj sistemi, gjitha gjërat, ato morën mendim, s'ka media. Se kështu bën ndryshimet. Ato diktojnë edhe ekspertin të tresësh, edhe profesorët dëshmitarët, edhe mënyrën si të pyetin dëshmitarët, edhe çfarë do të thënë dëshmitarët dhe shumë gjëra të tjera. Si keni as transparencë dhe as produkt nga komisioni që keni marrë? Tani doni të dy morët dhe as ato si keni. Pikërisht pra. Atëherë çfarë mësojmë ne? Komisioni tim se përsëri unë qëndroj në këtë pikë. Opozita, ato që thot, destabilizim tha Samio. Po mor destabilizim. Atë po që thashëm, ngrevurie, ngujim, luftë parlament, dërmim për parlament. Ti do, jo po iki ti. Lere të gjë. Lere të qiet atë, ta marr komisionin si do të qiet atë. Jo, edhe për grevën, edhe për luftën, edhe për të lloj revolucioni. A keni shok opozitar pas vetes? Po nuk ka, si s'ka. Si s'ka. Po të themun atë që thoshin për grevën në Rinë, ishin pak në 50 deputet. Po ca
vura vjetë, se në unë aty po vjetë që në politikë, fanë në lëndë vdesin e Dirama. E të shumë, po ju keni frikë të që të vdesin, po mjatë ma, keni 70 vjeqë. Nuk pas keni shumë pas vetë. Po i hikë një pra, po ka, e jo, të kjo problemi pra. Nese unë do të shukaj vetën time si rrëktar në parlament, majtë rrogën që kanë vritë ato, kjo nuk është detyrë opozitës. Unë menoj, pa përsejtës pra, opozitës du të hajë dhe në kuptimin e mirë fjalës, si shangal bin kurdi atje, si shangal bin kurdi atje, si shangal bin kurdi atje, dhe e prurë opozitë për shtetë, si shangal opozitë në Maqedoni, që për 56 vjetë me të qajnodhi, saj opozitë e shkataruni i futën burgi, gjithë dhe fitum prap, si shangal i Malzi, si shangal i Kosovë, edhe në tjera. Ja pra, kjo është opozitë. Nese opozitë dhe bojë, pakte, jam këtu, po vjetë ty, po t'jap këte, po toleroj këte, se po marrë këte, që ti t'mjap shte, duke një opozitar më pro komoditetit se sa ata të Kurtit dhe të Maqedonisë. Pak sekonda publicitet dhe rikthehemi me pjesën e fundit. Kthehemi drejt për drejt në minutat e fundit të debatit edhe për mbrëmjen e sotme dhe dua të pyes zotin Sula për pritshmëritë që ka nga gjyqi në apel në datën 11 qershor. Zoti Sula, keni pritshmëri për Logon dhe Vulën? Çfarë besoni se do të ndodhë me fatin famos e kaq shumë të pritur për ju, ndoshta edhe për t'ju dhënë një orientim final të ardhmës së Partisë Demokratike? Alba, do të bëj shumë shkurt. Ka gjendje de facto të Vulës dhe de jure. De facto Vula, Logo, gjithçka deputetët, opozita, popull opozitar, gjithçka aktivitetin në parlament, kontakti si mat, marrëdhënia që mat me zyrat e parlamentit, kryetaria e kuvendit, rritëmelimi janë gjitha këto. De jure na ka marrë atje pa e marrin këtë kasaforta gjyqtare. Po, gjyqin në apel në datën 11 që është rruga. Këtë po them, këtë po them. Këtë po them. Nga kjo çfarë nëse nuk dua të thitemi dorë zgjuar. Janë shpenjë gjyqtarë në kashkallu
Po të vazhdoj të skalojnë, s'kam që të themë shumë. Nëse kanë shumë në qëfar ndodhë? Po që në këte nuk e që di asë gjënë këte vend? Me ju qëfar ndodhë? Presupozohet që nuk e merë një logon dhe bullën? Ne nuk do shdukemi, ne do vazhdojmë. Si zotë Po do vazhdojmë, do vazhdojmë për para, opozitë, do shohim në post. Ta që do ndodhë një jajtë, kështë një vendim që ti të sieve, shë kuptonë. Por ne sigur do shenë dhe vazhdojmë duke në zetare. Por edhe opcionin e qmëndurisë dhe keni edhe një plan B. Tani dhe pika parë e do t'jemi akoma më të fort, edhe uroj, më keqja, dikush më keqja, nëse këto da shtynë kalendët greker. Që vazhdojnë ta majnë peksi sa bën deri para ditës marsit. E keni edhe ndjenjë zvarritjes edhe kësaj radhe? Nga këtu çfarë nuk pret? 11 muaj para zgjedhjeve? Çfarë nuk pret se fakti që ndodhi sot me zotin Berisha këto ai majnë burimin e konfliktit, e kupton tashini? Se këto do të drejtë vëmendjen nga kjo. Ja, ças bëjnë, e kupton dhe majnë burimin e konfliktit brenda vetë nesh demokratëve. Edhe ky është një problemi. Dhe kanë këtë strategji dhe ja kanë arritur me hir, me pahir, me metode caktuar, me blerje, me shitje, nuk e di unë. Në rast që vijon zvarritje, si vepron rithemëlimi? Do duhet pastaj unë e kam thonë që kur shkoja unë fillim dhe tje ke gjukata apete, ku si që të thamë vendimim, që ushën budala këta, mo. Dhe gjithë, të balë, qeshin, aha. Mi thë, ore, të shkoj me tje, të jabë vendimin. Të jabë vendimin, more. Sepse humë ka, humën muajt, humën, humë i vitë, bilet, humën dhe vitë, se kemi 2002-shin, që po vim këtu. Tani, nuk e da vendimin, me datë 11, gjithë ati do t'jemi. A ti ma tje, po të pozitarë, dhe mëllin, jo që të bëjmë luftë, a dhe për të themi, sëriti mendjes, jep vendimin. Nuk të fojnë një që që jep, është drejta jo të gjyhtarët, në gjithë që gjithë po të jep vendimin, jep i fund se gjëja, së fund majhë do të shpejmë, se së është interes vetëm i demokratë, është interes e shëqërisë. A është momenti fundit për përlogaritur ndoshta edhe një subjekt të ri politik në emër, logo dhe bullë për të përfaqësuar në zgjedhjet e ardhshme? Këtë nuk di të ta them. Meqense ju jeni opozita reale de facto se nuk di të ta them se këtë ka vetëm një burrë në dorë, Sali Berisha. Asun as një tjetër, të tjerët janë gjithë kot. E keni të mirë pranuar si fakt. Po është një marrë kolektive. Po është më. Po ju shihoni, ai ka më shumë njerëz, ai është lider opozitës, unë kam thënë, unë pavarësisht që kam konflikte në kuptimin ose papa të shmëri, ka papa të shmëri, ka papa të shmëri, shumë gjëra me rrugën, ca të cilat tjetër, por ai është fatë jo. Por kjo zot thotani që me që ka shumicë, nuk do duhet që ne të kemi modulet e mënyrës se si do të organizohet. Vullnetet politike njohin kolegialitetin. Po pa diskutim pra. Pa diskutim. Ashtu si shumë të... Nuk besoj se është në dorë të një burri vetëm. Tani, mendja ati burri është baba jonë ideologjik, a kupton? Ta shi, aji është ashi, që ti të prodhon politikë, aji e prodhon politikën tani. Edi Rama, politikë të mija për të kegje, sa li Berisha për dojnë. Ta janë dy, të shi, dumë zdumë ne, të shi, unë nuk jam merit vetë asimi që prodhoj politikë, unë prodhoj 100-ën sa li Berisha. Sa aji prodhon, jo, të nën tjera, të shi, tu të apërëni, dhe gjithë tjera. Unë jam i drejt për drejt edhe me të vërtetën, edhe kështu për qej, ti them gjërat, sepse ndryshe, qëse nuk ajo plaqi ne kemi mrenës, gjithë demokratë, nuk çahat, nuk thahat para zgjedhjeve, le të vazhdojmë majiset. Ne mbrapa, më falë gjithë, nëse këto do të shkojmë te menje, pas 2005 opozita kthehet në OJF. Nëse kjo është rruga e vimës. Po, qoftë do duan ta bëjnë kështu, nga Sali Berisha, nga Lulzim Basha, nga mua, nga gjithë tjerët që ne të vazhdojmë në këtë rrugë, ne kthehemi në OJF. Për vërtetësi në fakt jeni për të përgëzuar. Sot e kapri, në 11, çfarë ndodh me bulën? Po të urojmë të marrë fund gjithë kjo kalendër greke, edhe ishte në nderin së mos të sistemi të drejtësisë, sepse ishte komplet sistemi i ri që u morë me bulën në këto 3 vite, dhe të reguan se sa të pa aftë, në themi në një ras, por edhe të kapur në tjetër, që nuk i dhanë në vendim. Ekziston një tez tjetër, pra për qakullon këto ditë, që çështja e bulës mund të shtyhet sërish. Madje edhe që të mbahet të vazhdojë të shtyhet deri në prag zgjedhjeve ku asnjëri të mos e përdori atë. Çdo kush të dali me emër tjetër. Pra duke parë çka ndodhi në 3 vite, unë nuk jam i dhunshëm. Do të dash të kapësh ato, të djesh nga zyra. Nuk mundën. Sepse nuk mund të shkatërrosh ti opozitën, thashë shoqërisë, kush jeti? Kush e ka këtë lloj fuqie? Vendimi ose larg. Ja. Çfarë ka ndodhur? Po ndodhi dhe kjo pastaj. Vendimi gjykatës së lartë të urdhëron gjykatën e apelit të jap vendim. Nuk jo, po ne në logjikë të thjeshtë. Në këto 2 vite, 2 vite gjysmë, çka ka ndodhur me Vulën? Mos ka qenë interesi i Edi Ramës dhe Maxhrancës. Cili është interesi ti deri më sot është që mundësisht asnjëri të mos e ketë, pse jo? Besoni që interesi mund të ekzekutohet deri në zgjedhjet e ardhshme? Po është një mundësi, nuk ka pse ne po themi një nga mundësit, që deri në zgjedhje asnjëri të mos e ketë ulën. Së dervishi për ju cilat janë shanset? Për mua para shtatorit kemi vendim. Shanset janë që të marr fund Odiseja e kësaj dhe në datë 11 qershor. Në datë 11 qershor sepse
ka një vendim të gjykatës lartë dhe ka një, do të thënë, një moment që kur gota mbushet, nuk mban më, do të thënë, derdhet dhe fillon të krijon probleme tek vetja. Edhe në këtë rast është për të kujtuar që, do të thënë, gjykatat vërtet kanë ngarkesa. Ka ngarkesa të shumta, çdo gjyqtar që punon sot, domethënë ka ka një ngarkesë, ka dalë data gjyqit. Jo, e kam ngarkesën, e kam në historinë e prioriteteve. Kur ka një çështje me interes të madh publik, domethënë nxitohet dhe jepet një vendim. Në dhe prevalon vendimi do të ishte praktikisht është i vonuar në këtë rast. Është sigurisht që është i vonuar sepse mund të ishte zgjedhur brenda 2-3 muajve, mund të maksimumi 6 muaj, por jo të shkojnë 2 vite, domethënë sorollatje. Dhe në këtë rast, domethënë duhet të kuptojmë një gjë. Ne kemi mbi 120 sa parti politike të regjistruara. Partitë në thelb janë anëtarët. Ky është rasti i veçantë që ka ngel historia, logo për shkak sepse është bëhet fjalë për forcën kryesore të opozitës. Por një lëvizje politike, domethënë një parti politike e bën vullneti anëtarëve, nuk e bën vendimet e gjykatave. Dhe ka qenë pavullnetar e Partisë Demokratike për bërë një zgjidhje politike të krizës brendshme, që e çojnë në derë gjykatës, duke ditë që gjykatat tona nuk është se i kemi në rulle, dielli kemi pas, domethënë nga është pushteti, andaj kthehesh gjykata. Po besoj që duhet të jetë si thua ai momenti i fundit, i cili do të krijojë një qartësi më të madhe. Thon këtë, do të thonë opozita ka, do të thonë do t'i duhen shumë kohë, nuk besoj që i ka të mjaftueshme 10 muaj për të arritur në atë dëshirën e dashit që të mblidhen të gjithë, nga jene nga sen, përbal një qeverie që ka 12 vjetë në pushtet, edhe që nuk është se ka, si tu është, rekorde shumë të mira në shtetën e së drejtës dhe në luftimin e korrupsionit, apo në mirë qeverisin, apo mirë shpërndarjen e pasurisë publike. Po, pasaj është tush, direktu, dhe më tjene alternative, po, pasaj, për kjo behadi, po, prej dy vitesh në të njëtën dyrë, ne jemi në sekondat e fundit, cila është predispozita praktike për data 11 qershor për ju, zotin Nesër? Po, bazuar në vendimin që ka dhënë gjykata e lartë, gjykata e apelit është detyruar të jap vendim, dhe është detyruar të mos jap vendimin që ka dhënë më përpara. Gjykata e apelit fatkeqësisht u përfshi në një skenar politik për izolimin e politikës, se unë këtë gjëra duhet të thënë ashtu siç jam, se me gjysmën e vërtetë nuk funksionon kjo gjë. Domethënë ata u përfshin në një skenar politik për të çuar opozitën në zgjedhje pa kryetar, pa vul, pa para, pa asgjë. Dhe për t'ia dhënë dhurat pushtetit zgjedhjet pikërisht një arsye kryesore pikërisht ka qenë kjo. Kështu që është gjykata e apelit, ata gjyqtarë kanë mundësinë që t'ja heqin këtë njollë gjykatës së apelit, e duke hequr këtë njollë gjykatës së apelit, t'ja heqin edhe reformës për drejtësinë. Një hap e ka bërë vetingu para pak kohësh, duke shkarkuar gjyqtarën me një prej argumentave, ishte edhe fakti që paranoi palë të palë në gjyq një grup njerëzish të cilët nuk duhej të ishin pranuar si palë. Mendoj se në zbatim të asaj çfarë ka vendosur vetingu, është edhe një argument tjetër shtesë për gjykatën e apelit, që të kthejnë logon dhe vulën tek opozita. Kështu që ne të presim data 11, të nderuar zotrim, ju falenderoj për kontributin në debatin e kësaj mbrëmje. Të nderuar shikues, ne kemi mbërritur në fund. Unë ju falenderoj për vëmendjen e treguar. Ndajemi bashkë të sonte për të ritakuar sërish të hënën me debat në orën 20:30 minuta. Deri atëherë nga unë Alba Lishani, natën e mirë dhe mirutakofshim.